Ky emision mund të sohet nga ujërgove. Sa po e hapi syt e shoh që mund të bëj gjithçka. E di që mund të arrij notat më të larta. Mos u brengosni për mua, e kam të gjithë nën kontroll. Unë jam më e fortë se sfidat që më presin. Familja më jep kurajo dhe unë e kam një qëllim. Unë nuk heq dorë. Unë mund të bëhem gjithçka që unë ndroj. Diabeti nuk ndalon ëndrat. Fëmijët tregojnë se asgjë nuk mund t'i ndalë ata. Për çdo shishe ujë rrugove që e bleni, një cent do të dedikohet për trajtimin e fëmijëve me diabet të tipit 1 në klinikën pediatrike në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Përshëndetje miq të fundjavës, mirë se po takohemi edhe këtë diel, po shpresoj se jeni duke kaluar një fundjavë të bukur. Pranoj më të dashurit tuaj dhe ju ftoj të qëndroni bashkë me ne, pasi që si gjithmonë kemi shumë të ftuar në studio dhe kronika të përgatitura nga kolegët tonë Gentiana Plana, Edi Smaili e Tina Zogaj. E sot këtë diel po e fillojmë me një aktore të mirënjohur për të gjithë ne, Muradije Muriqi. Si që ceka pak më parë, këtë djel, po e filloj me aktorën ton të mirënjohur, zonjë Muradije Muriqi. Mirëserdhe, të nëjësime i pas në studio. Mirëse u gjitha. Sot ditë e djel, si janë zakonisht të djelat për juve, si preferoni me i kalu? Si zakonisht, si krejt njerët, ndoshta po thëmë krejt njerët, për arsujë se gjithë me nëzhej presin djelën edhe kështu që po thëmë si të tjertë. Zakonisht po besoj që gjatë gjithë karierës suaj, gjirimet më shumë kanë qenë gjatë fundjavës, ndoshta asë ju nuk e keni pas edhe aqë fundjavën, nuk keni mujnë, ndoshta me shiju ashtu si që keni dashtë. Profesion jonë që të mire ka që nuk dhjetë cilë ndetë përnanë, dhe më thonë, krejtë kohën ndosh me qenë nga dishmërije dhe kështu që nuk ka rëndësi në një ditë, ashtë e djela, ashtë e martë, ashtë e mërkurë, për ashtu se gjatë krejtë kohës dhe më thonë, dhe për ditë ndryshme, gjirohet dhe se punohet. Po duke një shumë bukur si gjithmonë dhe me energji shumë të mirë, angazhimet e juaja momentalit tash? Faleminderit për fjalët. Angazhimi im tash për tash momentalisht jam në serialin Bashkallajk të TV Nishi. Kom pas para një dy javë, gjirim dy filma artistik. Më thonë, ko pas kohë, i falenderoj ata që po më ftojnë për arsye se unë që një vjet e gjysë jam në pension. Kështu që mirë po kaloj, angazhume, jam për thrasin, mirë. Që një vit e gjysmë më në pension, këtë kjo periudhë, si ju ka shku? Mirë shumë. Kisha pas dëshirë me vazhdu që shto dhe ta shetutje, po kjo krejtë më arpë shëndetit dhe prej mundësive që të ofrojnë regjisort të filmit ose të serialit ose të teatrit. Prapë se prapë jeni aktive me projekte, po teatrin po e frekuentoni tash? Po, gjithësësi, si gjithmonë. E angazhume nuk jam për momentin, po kur ka repris shfaqeve në cilat kam qenë pjesë, më thonë luaj, por tash për momentin nuk ka pas në një ftesë për teatr, ndërzam film po, edhe këtu në serial ku jam tash. E keni endet emocionin e njëtë, sa erhyni në teatr, ndërsa jo kujtojnë ato shfaqet, ato drasat e teatrit? Ashtë një ndjesi që sa rotë kur. Hyrja në teatrët, aktorin e banë më një ndryshe. Gjdo gjo që përjeton mrena për mrena, përjeton me shpirt. Edhe për ata nështë ashtë ajo e magjike, teatri është magjik për ashtë kur hirë mrena i aty për aty dhe drejt për drejt. Kështu që është një knasi edhe një diçka që vërtet nuk mund është me përshkru. Që shëndijen mrena në thëllësit shpirtit ose në trup tonë. Keni pas më shumë se 60 role, sa ka qenë sfidu e kjo për gjithë këtë karierën e juaj, cili rolin dështë ajo kalën për shtypje dhe pse shumë? Role kam shumë, për shtypje rolet normal që ndarën, veqohën për arsysë se diku je angazhume si rol kryesor, diku dytësor, diku je epizod, adhe dhe më thonë kjo karën si shumë. Nëse do të veqoja dishka prej shfaqeve si rol, e kisha vequ shfaqen në dasë matrojeve tona, të Fadil Krajës, cili në ka bo Serafim Fanku, në më thonë nga regjisori Shqipërisi, cili ka qenë musafir me njerë pas lufte, kër i pikësy. Në thonë, në gjarja ka qenë moment përjetimet e luftes, shfar i kemi përjetu ato ditë, ato përjetimet mërshme që sa rohë në kur.
e kam pasur rolin e nanës, një rol që i ka përfaqësuar gjitha nanat në Kosovë, në atë kohë gjatë lufte, domethënë. Ka qenë rol ndoshta më i ngjitur ose i ngjeshur për mua për arsye se kam mbretur shumë gjana gjatë luftës dhe kam pasur shumë gjana që ndoshta të tjerë si ka pa dhe ndoshta ajo më ka bërë më shumë humbi, edhe mos më harru si, si rol me pas gjithmonë kujtesë, ka role edhe para luftës. Ka role të shumta, po kjo do të ishte pak si më i veçantë prej roleve tjera. Edhe pse një rol mjaft i ndjeshëm dhe i vështirë në të njëjtën kohë, sa ju ka ndikuar këto rolet, ndoshta edhe në shëndetin mendor, ka qenë vështirë me i përjetu, duke marrë parasysh që cekë që edhe keni pa gjëra nga më të ndryshmet? Pa tjetër që ajo ndikon, pa tjetër që është ndoshta shkas për mi përjetu ndryshe. Unë e kom pas një fëmini jo ashtë mirë, dhe më thonë, ndoshta mu për ata, gjithmonë kom anu ose kom pas dëshirë me lujtë në dramë, dramën si term, si e du edhe e qmoj shumë ma shumë se komedinë dhe gjarë, jo pëse si janë të mira, po e du edhe përjetoj, nështë a jetë atë banë, si cili më varët krejtë qëfar peripetik, a pas një jetë dhe nështë aty ndohet në një skut ku benon që aty e ka venin. Unë menoj që si aktore, është mendimi edhe shumë regjisorëve tjerë që i kom pas kontakte, kem punu bashkë. Drama më flenë ma shumë, nuk do të thotë që jam adopt komedi, po disi e ndjej ma shumë. Ju përmbush më shumë një rojnë në dramë. E cekët që gjatë fëmirin nështë atë gjithë mundohi me kujtu me gjërat bukra, po i kemi edhe ato momentet e vështira dhe të këshia. Nuk isha dash kërku i mja... me a dediku ose me thonë nuk isha pas dëshirë kërkush me përjetu atë jetë të rinis të hershme që fare kom pasun, sepse ka qenë diçka që nuk din me përshkru, unë e kom pas fatë tragjekin nështëta, se mu ma kam vra babën 71-ën dhe dhe me thonë jeta ime, rinia ime, edhe jeta ime ka markahje kretë tjetër, prej fëmive tjerë që kemi qenë bashkë, kështu që ka qenë një përjetim shumë i rëndë, një jetë shumë i rëndë, ditë tjera, dhe më thënë të ardhmen, mirë po për fatë mirë, kur filloj për aksion i pajtimi gjaqeve, unë pa pytë asken u qova e falja gjakun e babse dhe një jemë shumë krenare, po jeta ime ka qenë krejt ndryshe për e fëmive tjerë, për asy se ajo është një breng, ose është një pesh, a që rëndë familje, sa që, veç ata që e përjetojnë, e dinë, po s'kisha pas dëshirë me përjetu as një familje. Keni pas momentet vështira, por edhe tek pjesa e vendimarjeve të ndryshme, keni qenë ajo që keni vendosë? Po, ashtu ka qenë. Jëmë bo pak ma burë nërës e tjertë dhe kemi fillu jetën pak ma ndryshe dhe jëmë krenarë që ta shvlasni të ka mirë dhe nuk ka shku zingjirë. Jo për frikë, po për popullin tëmë, për rininë. Për kombinë edhe kështu që se kom asë njerë në një dyshim ose dilemë pëse e kom fatë. Po ku e keni gjetë ndoshta atë forcën, atë inspirimin në momentet më të vështira të jetës? Kur jeton në rrethana tila, kur përjeton diçka që nuk isha dashtë me përjetu kërkosh, se për me dalë njeri u prej shpije i shëndetshëm edhe me të këthuj vramë është një gjatë që së përshkruhet. Kër jeton me atë ngarkes, me atë, na për fatë kemi pasë prindi, nanën e kemi pasë burneshë, gru shumë të mire, cila asë njëherë nuk nga ka njëllë, ose njëllë u rejtjen, po gjithmonë nga kam su që duhet me ecë për para dhe nuk është me u rejtjen nuk arrijet kur zho. Jeta atilë, gjatë aty në vite, 19 viteve, përse cilin prej nesh ka qenë vështirë? E vështirë për arsy se kemi dalë në qytetë që këta që ja u kam vra babën. Jemi arë për qytetit që qështë për dalin këta që se kam babën. Apo zdo herë dhe më thonë rejti sepse mentaliteti jonë është i tilë, i shala përmirësohet, po në atë kohë ka qenë edhe maj i theksum, shtu që ose nanës, pëse s'pilend jam për ndalë me nëzirë gjakun, ose neve tje e vajtë pëse s'për delë me nëzirë gjakun, se ty s'denojnë që si marina, që si fjallë që e vërtit nuk i banë kur shkafi. Është përjetimi rëndë dhe nuk mund është me pas jetën normale si kur tri tjerë ose fëmi tjerë. Pra arsye se ti e krejtë kohën në qatë presion. Qofshe madhe e rritun, qofshe vogel.
Edhe për atë po them që ka qenë jetë e vështirë, megjithatë e falenderoj Zotin që kam shëndetin. Falenderoj Zotin që familjen e kam mirë. Edhe vllaznit kanë arrit, janë shkollu, janë punsu, më thon kanë hecë përpara, nuk i kanë stopu ajo ngjarje. Pra ata jam shumë krenare dhe mburrem që i kam edhe që ja. E cekë që nëna juaj gjithmonë është mundu me ju rrit me dashuri, pa mbjell urrejtje të kjo, po kur e keni marrë ju vendimin e faljes së gjaqeve, se të kanë qenë ato komentet të antarve tjerë të familjes, ju pajtu me ty? Në fakt, une, kur ka fillu akcioni, ka qenë pak problem, për arsye se nuk e dishe enda arsynë pëse po falet, sepse ishë fillimi, më thonë ishë në ditë të para. Mirë po kur e mendoja se kush është aty, edhe kush është, kush piprin atë i akcioni, atëherë bosh me mendu dhe me bisedu, ose me mendu me dikan, me bisedu me dikan që si pja bojmë. Unë e kom bisedu me një kolegë timin i cili ka qenë pjestari, i kom thonë, jam interesu me mikqyrë që me bo, që shme bo për me fatë. Edhe i kom thonë, thiri profesora, thiri studentë edhe hajdeni se unë e kom vendosë. Pa bisedu me kërkan, edhe kur kanë ardhë të kanë hishpi, ata në familje kanë mjetë pa tekst për arsysë se kanë pritë. Edhe nana thë që po ndodhë. Thëmë tash po hymë mrena nodë dhe po marrin veshë, ullem, gjoja kështë spedi, unë përshka kanë arë. Ullem, bisedu ishte atër i ndiri, Bajram Kelmendi, Mark Krasniqi, elita intelektualve tash më stime e me emra, mi o thonë për mi 50 studenta dhe profesor të zgjedhun ojka e intelektualve, ishte në mrena në shpi aty edhe. Atmosfera, biseda, mendimet, shpreja asaj se pse ka fillu akcioni, dhe më thënë, emën të kujtë po falit gjaku, nuk e kom diskutu, jem që e kom falit dhe më ndej, nona ka me të shtongu, atëreve që kom këshyre dhe që e dhe ajo e ka dhe ndorën. Më ndej, u duhet të milaj mërë vlasin që i kisha jashtë, mi të regu që ka ndodhë qështu, njëherë e priten me fasun për asysës nuk u dike ende. Po, kër e thira vlau në Amerike i të regova qështu, tha, motër a din arsim se e ke falë, thash po vla e di, atërë tha s'kam qa me folë. Kështu që s'kam pasë në një problem, kur? Asë një herë s'ka ndodhë me më thirë vlau ose dikush, me më thonë ullu pse e falë, ose që shërë puna dhe të fa, kur? Për jetë tjetë dhe ma prej asaj dite, kur mos ma kam përmenë? Në përgjithësi, çfarë raporti keni pas me vlezrit, pasi që edhe në atë kohë ka qenë diçka që keni mendu për ta gjithmonë? Sigurisht familja ka qenë ajo që unë kom marrë guxim për me falë, plus asaj femen. Dhe më thonë, ka qenë guxim shumë i madhë, po unë e kom ditë kënë e kom vlaja, kom ditë kënë e kom nanë. Dhe më thonë, afërsia jonë edhe 10 fëmijëve me nanën, se na kemi qenë 10 fëmijë. Dhe më thonë, afërsia në mesnesh, nana ka ditë me na lidhë edhe më na majtë gjithmonë ofër vjetit. Ajo e ka pruat guximin që unë e kom marrë dhe kom falë. Dhe më thonë, falë asaj, familjës shëndeshme cilë është rritë dhe ka rritë nana jeme, o mundu në gjithdo formë me majtë ofër vjetit, se dhe më smilon më shapër derë, që gjatë që s'ka ndollë, në asot jemi 83 antarë dhe krejtimi bashkë, vitë qatë gjumë e bojmë veqë. 83 antarë? 83. Mblidheni, shpesh? Vazhdimisht, vitri, verë, pram verë, krejt konim i bashkë. Mblidhen, dhe më thonë krejt, me një pa mesa, me krejt vinë edhe rinë bashkë, bashkohen, marim pushimet në kotë njejtë, vish me qenë bashkë. Më thonë, ajo për mu ka vlerë jashtë zakonisht madhe dhe njëna shumë krenare, për mërësisht qëshe marrin njerëzë, ose qëshe cilësoj njerëzë. Për mu është trimnime, falë dhe kom falë për ata që ajo është kërku në amën trinis, pajtimi gjaqeve ka fillu me qatë akcion, me thonë, ka qenë në amën trinis edhe në amën flamurit është falë gjakë, nuk ju ka falë gjakësit, ju ka falë rinis Kosovës, edhe për mu ka qenë burje dhe krenari për me falë për rinin e vendit tim. Po sot, se ishen e këto generatat e reja në përgjithsi ju e cekët që në dërvite, gjithmonë, jeni rritë me atë dashurin, jeni mundu gjithmonë familjen, me pas ofër, me qëndru sa më shumë së bashku, po sa gjeneratat e reja, sa janë të përkushtum dhe i familje, sa din me jep dashni? Unë mund të kem gabim, për asysis nuk jam martu, nuk kam fëmi, nuk kam familje, po flasë për familje të ofër. Të ofër, po me dojës kam kryu familje. Me gjithate, unë mendoj që familja ka rëndësi shumë të madhe në zhvillimin edhe edukimin e fëmijëve, pa më vërsisht
pambarësisht teknologjisë, e cila po hec me vrapa. Mm-hmm. Do të thon, familia është ajo që besoj, aty është gjeneza, aty është brumi, aty janë gjitha çka, gjitha komponentet që një tri e bojnë me të rrugë drejtë. Mm-hmm. Po për kohën e juaj, sa ka qenë e vështirë, ndoshta kjo pjesa e shkollimit, aktrime, një fushë që ndoshta jo dhe shumë, e kam përgjithë, sidomos në atë kohë e keni pas për krahjen? Babaj im, për shembull, atë kohë, dhe me thonë vitet e 68, 65, 67, 8, aja kalon fshatin e ka armpej vetëm për shkak arsimimit fëmijëve. Dhe me thonë, ka pas dëshirë shkollë shumë, edhe në karpun qytet kemi jetu në kushtet mjerushme, po kemi qenë shkollë. Mm-hmm. Me thonë, kemi viju mësimin, krejt fëmijë cilët jemi kohën për shkollë, kemi viju mësimin. Jemi shkollu që ati aja ka pas pikën dop, pikë dop dhe ka pas. Dëshirën matë madhe njëtë e ka pas fëmijët mi shkollu edhe mi pa të shkollu. Kështu që besoj që ati prindi, ati babe ju ka plëcua jo dëshirë, dhe pse aja në kalon shumë heret, i viju me dëshirët vetër. Edhe shkollimi ka shumë rëndësi, edhe na në atë kohë kemi pas shumë vështirë. Na kemi u thuka 4-5 km për me shku në shkollë. Jemi këthy në 70 km në ditë kemi bo për me shku me kry shkollën. Dhe me thonë, kemi vujt, s'ka pas transport si kur tash që ka. S'kemi pas makina, s'kemi pas bicikleta, s'kemi pas e limo diçka ma shumë. Kushtet kanë qenë jashtë zakonisht vështira, po mësimi, interesimi për mësim ka qenë shumë, shumë i malë. Si do mos të fëmijët që kanë jetu në vende ku kanë pas mundësi me shku. Mm-hmm. Normal që përkroja prindit, drejton me shku diku ma larg, që mu më ka ndodhe, unë kom marrë në fakultet në Prishtinë, kom studiu ekonominë kom krytë, nështë ajmë punësu si aktore, mm-hmm. për arsy se do isha skenën, kisha dëshirë të madhe me nejtë në skenë, po ta fatin, u hapë konkursi, konkurova dhe më pranun, do më thonë 40 vite këmë punu në Gjakovë, në teatrin Hadisheu, tash qytë në Hadisheu, për para teatri popullor. Sot për 40 vite veç e keni qenë në teatrin e Gjakovës, e keni pas gjithmonë këtë pasion të aktrimit, për zgjedhja për ekonomi ka qenë diçka e rastishme? Rastishme, e rastishme ka qenë për arsye se u plotësu numri ku kisha dëshirë me shku, edhe hajtë se për regjistroj një fakultet për me knash nonën për mi kaldu që për kry fakultetin. Mm-hmm. Unë jam marrë me folklorë shumë, jam konë antare valtare dhe antare ansamblit Rugova për 25 vite. Ndoshtë taj komunikimin e për koncerte me njerës, afërsia me popullin, ka shtyt ma shumë për me nejnë teatr. Mm-hmm. Pra arsy se dhe teatri është një loj, s'po thonë folklor, po është një loj punë cilin e banë kontakt me publikun. Po. Edhe ajo më ka shtime me të aty, edhe jam shumë e lumtur që kom punu një teatr me një ansambl, për kry me një ansambl, me aktor që unë e kom pas idol edhe kurs kisha andru që kom e pas mundësin me qenë kolegë me ta, me lujt mm-hmm. me ta, që jam shumë e lumtur që kom pas mundësin me lujt me ta dhe me qenë në mesin aty në aktorve të mëdhej, që sot shumica nuk jam, po me gjitha te unë kom kalu mirë, kom pas jetë mirë, pastaj nuk moj mu anku është gjuna për arsy se kom pas jetën e mirë, familjen tash i kam mirë, ndodhin gjanat, diku i ndodhë ndryshe, diku i ndryshe, po me gjitha te e ka përcyshme, e kemi ka përcyhe dhe kuptohet mendimin e nanës. Po, i përmendet edhe aktore që vetë se i keni pas kolegë në atë kohë, të cilët shumica për tyre vetë se nuk jetojnë më. Qëfar raport i keni pas, si kujtoni ato kohë? Për shamu, Hadishein që duhet lëviz për vendit, kur ta përmeni jam një vitina, sepse i ka qeni një aktor i papërsëritshëm, njëri i papërsëritshëm, edhe kolegë i jashtëzakonshëm. Fillet e para, do thotë, unë kërë kom shku në teatrë, mas në fillet, dit e para, mm-hmm. më ka përkra shumë, më ka qmu shumë, edhe deri ditën kërë ka vdekje, me qenë një afërsi të janë zakonshme, me te, pambarësirë që ka qenë dalim mosh, po asë njëherë nuk e kom menu një jetë që kom e pasë së rasin me lujtë me një njëri që kom menu që është i pa prekshim, mm-hmm. edhe mu dha mundësia, u punsova aty, edhe e kisha edhe drejtarë, në më thonë ishte diçka e pa përshkrushme, sepse kur punon me njerës të mdheja dhe një është pak më ndryshe, një është pak e vlefshme, ndoshta. Mm-hmm. Me bacen syllë, si limon loka, një ndjerë edhe me ate. Në më thonë, ka pas, vërtet ka pas aktor
të mëdhej, e të mirë, i se mbi nakën gjallë, që qërë ai ka një moshë shtym të ashtë poshtë, ka qenë një aktor i pasavendësushëm, një aktor që dush me marë shkollë për tina. Kështu që kolegë tjerë që një kom pasë gjithë kanë qenë të nivelit, unë e pak ma, disen isha vetën shumë ma pak të vlefshme, sepse e nisha që jam dikun që ka vlerë shumë, këllë me thonë aktorit tjerë zakonëshëm. Nështë ajo më ka bo pak edhe aktore mesme, jo e mirë, po një aktoret mesme që më kujtojnë, njerës të më qmojnë, më vlerësojnë edhe njëna mirë. E ca kështë gjithmonë keni pas dëshirë me pasat komunikimin me publik, më përgjësi qofë me pjesën e valzimit, folklorit, teatrit, keni mujë gjithmonë me i vrejt ato, në reagimet, e publikot? Është shumë interesant, aktori kur lunë, dhe më thonë është në shfaqe, edhe është një interpretim të rolit, nuk shë gjatë tjetër. Mm-hmm. Aje përjeton aty për aty, qatë rolin që e ka bo, qatë që e ka kryu, aje ka kryu, mirë për qatë krimi që e ka bo, do të më të shpalos ty, për me kuptu që e ka bo, se a është ta mani qashtu që është du të me qenë. Kështu që aktorët zakonisht edhe i vrejnë publikun, edhe mund t'i shohin. Unë kom pas një përjetim, ashtu i kom një, i kom pa për shamë njerës që kanë ragu, kom pa që kanë qajt, i kom pa që kanë qesh. Ama ajo është një sekvencë shumë e shkurtë, sepse nuk gudzon atë kuptimin që dush me qenë aty ku je, me rol, se jo pëse ndalon dikush. Interpretimi i drejt për drejt me publikun ka rëndësi jashtëzakonisht madhe. Tash po bëhen ndëshfaqe kamertale ma shpesh, ajo është një ndjesi jashtë zakonisht e madhe, sepse i ke aty për aty, i ke shumë afrë, mund është mi prejkë publikun, po është një farë dashunie e madhe për ato që e bënë, sepse ndihesh ashtu, e dashun për publikut, edhe kur publikut dërë të rokiti, jemo në ato pjedestalin matë nartë, të realizimit të rolit që e ki bëhë, e shetë që dikush për ta vlerësar. Ose po të shmo. Keni mujtë me vrejtë për krejtë këto vite, si shoqëri na pëlqen më shumë drama apo komedia? Po, ndodhit që ka ndodhë në Kosovë të na, në gjarje që ndodhë, lufta që ndodhë, edhe peripetit e ndryshme gjatë krejtë të 100 viteve. Nështë ta ma shumë kërkes publiku dhe në me pas komedi. Nështë ta publiku është popull i vujtë, në popull i sakatosë, në popull i që gjithmonë ka kalu në për dë gjana jo të mira dhe kështu që lufta, mandej njerës të familit kanë pasë për i ti me shumë trona, në raport me shkijet, po thomë, se s'pojmë u shprej ma, edhe kanë përjetu njerës gjana shumë trona, po besoj që publiku ju nëse thjesht popull i onë, ka të shirë ma shumë komedi. Nështë ta përmi shti pak me qesh, me harru, me u largu për e të në të në të merëve që i ka përjetu. Unë me ndoj kështu, mund të kemë gabim. Kur imi të komedia, kove të fundit kemi pa që ka dhe shumë seriale vendore në Kosovë, si po i shene, si i vlerësani, me ndoni që po kontribuojnë në aspekt pozitiv në përgjithësi në artin e Kosovës. Unë të njësë për profesionit që jam aktore, nuk isha dashtë mund shumë atë se ajo në kështu ose ashtu, sepse ka gjonat mira ka, që edhe nuk ka, po nuk e ka matë kompetencë për me folë në drejtim. Qka do që të punohet Shqip është mirë. Unë jam i thtarë, nuk kam dëshirë gjithë gjithë që punohet, kam dëshirë më punu e jona. Pa mërësi që zakonisht njerës thonë, jo bre nësë kemi tekste, jo bre në të s'po shkrujnë. Unë e kisha pas dëshirë shumë që tekstet tona, pa mbarësisht çfarë janë, cilat janë, kuptohet me bo për zgjedhje, po me pas vendin e vetë, si në teatr, si në film, si ku do tjetër, edhe në seriale, normal që po bërë Shqip, normal që është Shqip, po mësë me kalu për te, edhe me thonë e kalova, po do t'ishte mirë me mbet një vend ku t'apelqenë, një vend ku t'dojnë, një vend ku t'shmojnë, edhe atëherë është më ndryshe, sepse si të punojsh në një tekst të hujin, qoftë në shfaqe, qoftë në film, qoftë kudo, nuk është ajo, unë mendoj që nuk është, unë mund të kem gabim, po mendoj që është mirë me tonën, me vlerësu ma shumë, me dhënë hapsin ma shumë. Seriale shumë janë, mund vjen mirë që janë shumë, pa mbarësisht prej zhandri që pare ka, po me gjithate kisha pas dëshirë me qenë pak ma
pak banalitet me pas, për këto tjera gjana janë regjisor që skenarist që shkruin, e din ma mirë se unë e qka aqysh, po unë për vete i qmoj ato seriale që kanë edukat, që kanë japin mesaj, që dhe më thonë kur ulesh me shiqu e njën vetën pak komod, e din që aki me po, kjo, mendoj. Sa është më rëndësi edhe krejt ajo energjia e punës ekipore, duke fillu prej aktorve, regjisorit, kujdo që kontribon në një projekt të tillë, sa është më rëndësi që me pas një energji të mirë, një raport të mirë me zvete? Unë e thamë gjithmonë, kur flasë me kolege dhe kudo që jam, kur regjisori vjen me bo një shfaqe, ai duhet të ketë në kokët vetë, se cilin aktor, edhe atë shfaqe që ka marrë, ato role që i ka, nëse nuk ja qillon në start, rolit, karakterit, të ati personi që ka me lujt, unë besoj që ajo shfaqe nuk do të shkoj mirë. Shfaqe shkon mirë nëse është pun ekipore, është pun zingjirore, është pun që une nëse nuk nina mirë dhe ti s'ki muni mirë. Edhe ajo vrehet, na menojmë që jo, po ajo vrehet. Vrehet, kur delsh në skenë, publiku vrehen kur s'ka diçka mirë me zveti. Pa më varësisht që jetë u lujtë. Vrehet, nëse ki ndoni gjelozi, ose ndoni armisi, ose ndoni fjali ke ndru me diken, edhe ta shtkara me lujtë me te ekipa, ajo vrehet. Po kur shkon me një pozitivitet, edhe je shumë e lumtëm se është ekipa e zgjedhur tamam që është duhet, regjisorja ka qellu, teksti është i mirë, ato gjona tjera janë, ato shkojnë vetë, nuk ka nevojë me, më thonë, suksesi është i pashmangshëm. A nëse dikun qalon, sot do pak, diçka, nuk besoj që do t'ishte mirë ose sukses. Në këtë aspekt, a keni pas në një rast kur e keni refuzun të një rol, thjesht nuk e keni pa vetën, në atë tekst, në atë figur? Për këtë karierë time, 40 vjeçare, dhe tash një vitë gjyqështu, unë asë një rol nuk e kom refuzu. Ka pas roli që kom pas mundësimi refuzu, po nuk e kom refuzu, asë një herë. Sepse unë kom lujtë edhe role epizodike, kom lujtë role dytësore, role kryesore, po për mu ka qenë me rëndësi me qenë projekt. Për mu ka pas rëndësi me qenë me kolegët e mi, me pa mbarësisht, ta kom rol të madhë ose të vogël, se s'ka rol të madhë ose të vogël, po u me tash me krasu kështu. Unë kom pas gjithmonë, jëmë një mirë për arsysë se unë e kolegu tem ja kom plëtsu diqka, në më thonë, a i ka pas rolin kërësor, po unë e nëse kom pas dytësor, a i është të mbarë dhe primeje. Në më thonë, mirë po unë e nuk e kom shyrë në atë këptim, kur gjithmonë, se cili imi mënu, se cilit mja plëtsu, ato që imi mungon edhe pa ndoni gjelozi ose pa ndoni fjallë të ronë, po gjithmonë të mënu për të miren, për të miren ekipore, mas pare, për të miren e krejtë shfaqes, edhe për të miren ati teatri ku kemi qenë të angazhum. Edhe kjo ka rëndësi shumë. Për ata, thujmë gjithmonë, një halë këmë këputë, bjenë. Kështu që nuk e kemi pasat fatë në gjatë karierës time, kur s'ka ndodhë me pas në një problem ose ndo një diçka në shfaqe, kështu kanë qenë shfaqe, ka 4-5 për mjera, kemi bon vetë, po se cilë është vequnë formën e vetë për suksesin e vetë, po jo për ndoni zhagitje ose për ndoni shkëputje që ati zingjirit e kipor, asese. Po besoj që si aktore tashe shumë vite më në skenë, më shumë e keni ndjetë të atërin për shkak afërsis me publikon, po filmat, gjërimet e filmave, për shembull filmi Rrugët e jetës, po vetë se keni marrë pjesë. Unë kom marrë pjesë shumë filma, unë kom lujtë edhe lujtë prapën për filma, po nuk njënë asin teatrë. Teatrën e kam këtu mrena, edhe e mbaj këtu si hajmeli, e du shumë, e qmaj shumë. Punoj, e puna është punë, të aktore e ndush me puno dhe filme dhe në teatrë, po shumë ma komode njënë në teatrë se sa në film. E du edhe filmin, mirë po teatrën njënë krejtësisht ndryshe. Me thonë, ndjenja, shpirti, ndjenja të brendshme, krejtë më shpalosin aty. Me thonë, jam komplet kjo që jam. Nërsa në film, jam pak ma e të kurën. Nuk e di pse, po filmin e du, ama teatrin e du shumë ashtë. Për krejtë të vite, keni pas, ndoshta diçka që e keni bo gjithmonë të njëjtë, para se të futeshet në teatr ose në shfaqje, para shfaqjeve, keni pas diçka që e keni bo gjithmonë do njësi formë ritualit dhe me? Disciplina punës ka rëndësi shumë.
sidomos në teatr, kudo, kudo, po në teatr, ka rëndësi shumë. Unë gjithmonë e kom pas princip, kom shku gjysore për para. Edhe 10 minutë s'kom fol me asnjë një koleg. Në më thonë, kur ka arë koha për me hinë skenë është fjalla. Sepse i duhet aktorit një hapsin, ose një vend ku mirët me vetë vete. Unë e gjithë mund kam shku gjysore për para, kërë kemi pas prova, po kërë kemi pas shfaqe, kemi shku 2 orë për para. Edhe ato 2 orë t'i dasht e zdashe, gjatë grimit, gjatë veshës, o shdasht më marrë me ato që kemi dalë para publikut. Unë gjithë mund, kur kam dalë në skenë, nuk kam pas problem. Pa hinë skenë, kom pas të remë, është të vërtet, po si kom shkelë në drasat skenës, s'kom pas probleme vetë vetë në kur. Edhe gjithmonë aty, para se me fillu, për më thonë, para se me hinë skenë, kemi pas një komunikim të shkurt me shokve, miqve, dashamirve që kanë tjera aty, sidomos kolegve që po hymë edhe po e krymë këtë punë me nderë. Tëtë aty pasaj keni haru gjithë shka? Aty haru gjithë shka. Si tish më rënda, aty s'ka mo. Krejtë mesim rapa. I përmendet dëritashe dhe raportet shumë të mira, që gjithmonë keni pasë me kolegët qoftë aktorë, qoftë regjisorë, por një raport shumë të ngushtë e keni edhe me Elida Shasivarin. Pa tjetër. Një lidhje shumë të ngushtë. Pa tjetër, jo veç me lidhje me gjitha, po me lidhje një më pak më veçantë. Nështë ta për arsysë se ajo, kur kom shku në teatr, më ka ofru ma shumë. Më ka ofru të vetja ma shumë, sepse ajo ka qene përnësume. Kur kom shku une prej peje në Gjakov, në më thonë një kohë kom uthtu, për arsi si s'kisha ku me nej, si shë vendosa laku me gjenë banesë, s'kisha gjetë ende. Më thonë, është ajo edhe një shoqe imi andjerë, Ilfete Ferizi, cila ka qenë në administratë ka punu, ajo ka qenë kontabiliste, po kjo edhe Ilfetja ka qenë të para që më kanë ofru, ma kanë ofru shpinë për më zmurëtu natën, sepse votoj shumë vonë, sepse provat u majshin vonë. Kështu që me Elidin kam një raport tjetër, po është si tip që duesh me pas një raport tjetër, sepse është e ofert, është komunikative, është padurza në të kuptimin shoshnorë mes njëna tjetërës, kështu që kom kalu, jash zakonisht mirë, edhe sot dhe asaj ditë, edhe tashë, jemi miket, jashtë zakonshme, flasim, thirëm, telefon, dhe pëson një në pension, ajo është nështë dhe 3 vite, më duke dhe në pension, zakonisht flasim, telefon, thirëm, dalim, pim, kafe, rrim, shkoj kur kam prova, filloj i përcjeli provat në teatr, kur kam mundësi, kështu që vazhdimisht jemi në kontakt, jem kontakt me teatrin, po me lidhen pak ma shumë. Ndëruar ishte shumë knajtësi me nda studion me një figurë si jo që tashe shumë vite keni kontribu në artin në Kosovë. Faleminderit shumë për kohen. Faleminderit juve që keni dhonë këtë mundësi. Faleminderit juve dhe televizionit. Faleminderit shumë. Të dashë shikojë se filluam këtë djelë me këtë bised në studio, ta njështë koha të kalojmë në kronikën Beauty me Erisën. Për shëndetje të dashur shikues, fundjavë të mbarë, faleminderit që edhe sot jeni me Beauty me Erisën, e sot kam vendos me ardhë me një mysafire. Mysafira që vjen sot kam vendoha me juve shumë këshilla, se si me qenë një vajzë si përmarse, edhe cilat janë disa nga ato cilësi që duesh mi pas për me pas një biznes të sukseshë. Gjëja interesante është që ndojmë të njëtin emër. Këtu me mua është Erisa Jakupi. Erisa, knajtësimet pas në Beauty me Erisën. Fajmë dhe shumë, Erisa, për ptesa. Erisa në katrorën, këta. Do me tonë mos e numroni, sa herë përmendët emri Erisa në këtë bashkë bisedim. Nuk po humbim fare ko për cjellëni këtë tutorial edhe bashkë bisedimin që kemi pasat me Erisën. We'll be right back.
shpresoj që mysafirët gjatë bashkëbisedimit nuk kanë me u konfuzu se Erisa është hera por që e kom një mysafirë që e ka të njëjtin emër, po besoj që kena mja dalë. Si fillim Eris, tregona rutinën tonë dhe qysh e fillon ti mëngjesin, a e personi mëngjesit, na e spjego kështu pak. A jo në personi mëngjesit, kom qenë shumë personi mëngjesit, po kove të fundit. Heq. As pak. Rutina e me mëngjesit, fillon me zgjohem, fillon me njerë me u bu gati, shkaku që gjithë jam si për ngut. Ti pigje për njëve femnat. Edhe gjithë më doke që nuk kom kom jaftu shumë për me u bu gati, për me mri, me endzoni takim, dhe se një diqka, që gjithë jam për ngut. Fillon me skincare, që do me thone kam të njëjtën që disa ko edhe kam rutinën e një gjithë. Dhe thonë të filloj me pjesën e vitamin C, vitamina C në mëngjes. Moisturizer edhe SPF, dhe me thonë, këto janë që nuk... Ka ndo një brand që i ke të preferum, që ndoshta më ndryshme në e përmend? Kam provu brendet të ndryshme, sa i përket pjesës skincare, mirë po une e kom kurën shumë të hollë edhe kom shumë dishme, e për momentin vesh me ljarë është e për atë unë, kështë që. Po, është. Po i marë, unë mas emisionit i shkruj këto që pita të Erisa, se po besoj është i reflektu edhe në kamerë lëkurën që e ka perfekt si pas qyrë për do këtë, po të shkëllqen kështu. Pa indirekt. Kështu që vitaminën C, kremën hidratuse edhe SPF i ke gjithmonë në rutinë. Po sa i përket produkteve të grimit, a je person që grimuar shumë në përditshmëri, apo e kalon ndoshta me disa hapa? Jo, të me thonë në pjesën teme të rutinës e mëngjesit, i kam krejt për mdoke 5 hapa, se Erisa kur e shën në TikTok edhe në Instagram është full glammed edhe kështë lakmëj. Mos lakmëj, definitivisht mos lakmëj, unë i lakmëj persona që e ka një rutinë ma thjesht, jo që s'muj me pas të dhune një rutinë ma thjesht, po ka një heru ma obligon jo parasit janë televizion, jo diçka tjetër, edhe thonë vetë me vetit të kësha pas një pun që s'kom nevoj me dollë kështu me 100 hapa. Dhe sa ma shumë hapa që më sonit grimit, qaq ma komplikohet jeta dhe dogo që nëse si ke boj që ata hapa nuk është në regull. Unë e paka shumë qka bëj gjithë do mëngjes, ku me bo dhe sëtë, se irdha me produktet e mija të preferuara. Qashtu kemi qepna këtu tek beauty me Erisën, që ta mën mi po produktet edhe me po qa funksionan. Po është që e keni produkt të elf? Po, është njëni për produkteve të mija të preferume, se unë e fondatin nuk është që preferoj me qitë shumë, shkaku që edhe nuk është që duna me mbulu naj pjesë të caktume, ose naj akne, ose diqka, ose naj shaj. Mirë po, më pëlqen që e ka një farë glowit të caktum, edhe është shumë i letë me u përdorë. Kështu që, sa i përket rutinës, do bethonë, kur filloj, gjithmonë e filloj me qëtë produkt. Me qëtë produkt. Po, kë ka shumë pak mbulushmëri, po ta e patë shkëllqime dhe ndoshta baza të bohet ma e një trajshme që mu do kë, si kur ke vendosë paka shumë produkt. Po e shoh që e ke një concealer prej Tarte, pra korektori i Tarte, pudra Huda Beauty-t, një blush të Dior-it që pas kemi sot të dyja të njëjtën, është me të vërtet një nuancë shumë e mirë në ngjyrës pink. Pak produkte, po e shoh që të gjitha i ke kështu kualitative, anojnë ma shumë nga këto produktet pak ma të kushtushme, po që një e në tregë edhe për momentin ndërsa muna me thonë që janë produkte virale, pra... Unë influencona prej të këtu. Do me thonë... Influencona dhe për të e, normalisht. Okay. Shtë që sa i përket pjesës e produkteve, nuk është që nuk përdori edhe produkte ma të lira, mirë po qëto që i përdori bazë, do me thoni kam gjithë njëta edhe sahere dalë pri Kosovës, shkaj edhe i bje produktet e njëta, always, si dhe mas kure gjej që t'i shka më mrahatan. Për shtate. One e kam pa concealer, nuk me me jetu, kështu që concealer e kam kështu, edhe nëse nuk qashtë kur gjo tjetër, aj vishdura me qitë me mbulu pak pjesën. Do me thonë, nëse e kështë gjithë prej krej që t'yne një produkt pa cilin s'mundësh me jetu, është concealer apo korektorin. Përgjigja, a është kjo përgjigja finale? Jëmë konfuze, nuk di që fa përgjigje me t'jep.
Unë edhe me Liglosa jam obsessed. Dhe me thonë edhe në shoshni Nina si personit që i kam ka 5-6 lip glosses në qëndë edhe që i hargjoj për me Dior. Me një herend. Dhe me thonë gjithë mund preferon mi pas boost me shkëlqim. Jo mat, po e nuk kam, mat. Jo. Po edhe bazën e pas ke gogja me shkëlqim, kështu që ti anën nga ato vajza që janë glowy edhe me shkëlqim. Besoj ta kanë thonë edhe shumë personat të tjerë që te përngjason me Hailey Bieber. Edhe rutinën ka përbën. Po më doke shumë si me via i ki komplet edhe lëkurën edhe krejt. E kom po që her pas here ta ka përmend dokush, po edhe tashe po të shoto e bo rutinën, me të vërtit nuk kanë faj. Është e vërtit që marë shumë komente, do me thunë si do mas, nashtë edhe mas i kom prej flëkt, se të edhe në qëri ku pas flëkt e gata, tani po. I kom prej shkurta, para një vjetë. Edhe më ndej si duket edhe disa tipare që i kena nxeshme, ka një me la dojmë pa dhe pëse unë ka një herë thëm, edhe where's the resemblance, po pi palja e tretë si duket, edhe ju duket. Jo, definitivisht nuk është që e, jon duke e thonë veç hajtë, se me ndoj që keni, ta kena gjetë një sozi edhe kena me vazhdu me, kena me vazhdu me atë pjesë. Po. Është shumë e vërtetë që edhe në TikTok, edhe në Instagram, do me thonë konstant, në pjesën e TikTokit zakonisht njerës komentojnë ma pa komplekse. Shumë e vërtetë. Shtu që konstant marë komente, Hailey Bieber dupe, Hailey Bieber, I hate Hailey Bieber, oh my god, I thought you were Hailey Bieber, I'm like, okay. Pse jo, mu më duket shumë fun kjo idea që ke një, me pas një vip, ta themi, që me cilin në gjason edhe të shakon si te kësha hi halo ma dipën këtë sen bëje një tutorial Hailey Bieber makeup inspired. Më unë kom qef edhe kur përlohën njerës në komente, se nuk e kuptojnë që sa ma shumë që komentohet në profil, në qëfar do loj TikTok-u tënë, ajo veç të ashtu në video në tënë e ma shumë. Vishë edhe gjithë një në dy palë, për shambull, dikush është pro asaj desë, dikush është pro asaj tjetërës, edhe në kanë një luftë në komente. E kom pas një TikTok që shto që e kom pen një komend, edhe ke po doko si Hailey Bieber që të diqka. Po. Edhe one e buna pen edhe kështu e përdo një produkt të Hailey-t edhe e bun e qita vedon. Po ma një komentet krejt edhe nasi komentet e qa po doko video ti. Ah, tipike. E qka. Tipike. Shtu që ka një herë po mundona me i ike dhe qasaj pjesës. Jo, jo, nuk e faj se të një shqiptarët mendoj që gëgja shumë, ose kanë diçka negative për të thënë, ose s'kanë asgjë fare. Të na pak mungojnë komentet pozitive e vrej edhe në për video që ndonjë heri shfaqet ndonjë audiencë jashtë a Kosovës, për shembull shfaqet ma shumë të ndonjë shteti caktum internacional. Kanë pritje ma shumë e kanë komentet pozitive, nuk hezitojnë mi bo tag shoqnin e tyne në video nësë është diçka që kanë qef me pa shoqet, shokt. Se na nuk ka shanca, përveç nëse jenë a i farë ftyre që ndoshta është ma e popularizume ose diçka të tillë, se nuk i bojnë tag shoqnin, hezitojnë me ta shku një koment pozitiv, ma përpara ta shku një koment negativ. A i e person shtu që prekësh prej komenteve ose ndikojnë ose diçka, ose që shi i trajtojnë zakonisht? Not really, jo. Për para, po, jëmë konë pak ma endishme. Po. Më ka pengu edhe komente që i kom një, për shambull, jo veç në TikTok, po edhe komentet prej personave të caktume. Të caktume po. Për situatat të caktume. Mirë po, vesh e kom pranu faktin që si të mas në Kosovë, jena komunitet i vogët, edhe gjithmonë ka me pas lafe, ka me pas muhabete që ka me kun ose vërteta, vërteta ose pa vërteta, kështu që në anën tjetër vish kom vendos me ignoru. Mendoj që qaj është zilja ma e mirë, vish mi ignoru komplet, mos mi adresu, ka njëherë kur i adreson vish bëhet ma e madhe sa që duhet edhe do persona nuk kanë nuk ish dasht me pas heq aksesin, asë në energji, asë në kohë tonë, asë në kur gjë heq, edhe është ajo ideja që ju gjithherë diçka që shkruhet ose thuhet ose që mendohet prej dikujt tjetër është
realiteti. Mu do na shpesh edhe për shikust me cek që nuk duhet mu prek prej komenteve negative. Tjetër san është komenti negativ, tjetër san është një koment konstruktiv. Jam gjithë pro asaj idejës me tjep ideja që është me vazhdu për para, që është mu përmisu qofë si person, qofë si biznes, qofë si qka do, po në momentin që kalon në ofendim, mund është edhe pa e thonë heq, ose në funditës shkru ma bre një mesaj direkt. Dhe aq ma tjepër, a gudzon më ma shkru me profil tonin, se me fake pedina, që me fake mund është... Ama jo, komentet konstruktive, nuk ka asë njëherë. Se komentet konstruktive, prap, i merë, i shë, mund është me marë me ndryshku diqka, edhe i thu pa im diri dikuj në atin që po të jetë një koment që ti me bo diqka të caktume, se po me ndonë që komet një mune diqka të caktume. Mirë po, ato janë të rola. Po, Ljona, ta shpa këtë pjesën e grimit edhe botës të bukurës të themi, dhe po fokusohemi pak tek karjera jote. Ti e ke një kompani gogja të sukseshme të marketingut dhe tash po besoj ju kam bu disa vite që jeni në treg. Ku e mori iniciativën me thonë hej, unë po du me pas kompani ta me të marketingut? Thingbia tash është që gati 7 vjetë që e kemi themelu. Si një 21 vjeqare, nuk është që e kom menu shumë atëpar pjesën e thonë o, këmë e bu, qëta këmë e bu ata. Njërë po, e kom ditë që po du me bu diçka për vetën, edhe e kom pa një gap të caktum në treg në qatë kohë. Po. Në moshën kur, do me thonë para 7 vjetë, ka qenë pjesa e marketingut, ose që kjo industria marketingut ka qenë shumë e dominu me pijinisë mashkullore, që dhe me thonë, u konë industri male dominant. Shumë e vërtet. Edhe në aso kohë, kena pas kërkesa unë dhe partnerja e me, Janina, prej klientave të ndryshëm, me ju kry shërbime që kësha unë dhe kanë thonë, u, a mund është me shkruj qëta për mu, si dhe mos adet natë që kemi qenë në pjesë në RIT, në pjesën e shkrimit kemi qenë këgjatë mirë, dhe në qëtë botën e marketingut kemi qenë të ekspozum. E kena di pa ka shumë qëka e nga të bo. Edhe më ndihune, edhe sa kom qenë në AUK, kom pata fillu me umar me pjesën e PR-it dhe me pjesën e komunikimet, kështu që vetë se isha në industrinë e marketingut që edhe isha që ka pëndodhë, ma një kom arë trajnimet të dryshme dhe kom su përgjatë rukëtimet. Kështu që ka qenë, ka pas kërkesa për kompanive që aden kanë tonë pak si freelancing, aden apo na e ndimani, apo e bën, apo... Po. Edhe më ndej kure pom që ka kërkes edhe për mujna me ofru diçka që nashta nuk janë të ofru kompanit e tjera. Shkua ku që sidomos kur jenë qatë ku je shumë entuziast, jep shumë zër, edhen që aden kime botë pa mundurën për me bërë diçka. Kështu që kemi fillu edhe më ndej ever since, kështu nuk është që jemi dorëzu edhe nuk është që kemi hek dorë prej qka kemi dashme mri. Edhe pse në qatë ku ka qenë këgja e fështirë, se jena kun 2-4 që po shkojnë takimeve, po buon kësha adën, jena të di diqka, faktikisht sidomos kur je ere edhe kur je normalisht femën, është pak ma problem me ju qasë një diqka e të caktume. Shumë e përte. Shtu që ka qenë një farë sfidën vete edhe qa e pjesë. Sidomos nërsta me marë atë respektin edhe me të marë seriosisht si kompani për qëfar do loj shërbimi që e ofranë. Mirë po, kështu si tranzicion, është shumë interesant, ka qenë shumë e qasëshme edhe ka qenë këgjaljat. Që momentin që i kena kry 2-3 punë që jënë konë të aman të mira edhe kemi të regu vetën, më ndi ka qenë këgja njës ka njësme nga besu, më ndi edhe word of mouth në Kosovë është edhe shumë e vërtej, ka halja është një prej mjetëve matë portat të marketingut. Fjale e gojës për përkthejnë a Shqip, përshkak që një punë e mirë për cilët pastaj prej personit të në person edhe ashtu mund është me kriju një rjetë të klientave ku puna flet për ty në një farë forme. E përmende që e keni hapë kompanin një mosh shumë të re. Edhe ndoshta ma mirë që si keni me ndu, se ndoshta nëse kështë mërinë këtë fazë sët me hapë kompaninë, i kështë e fazë
ndoshta shumë më dyshje dhe a i shbu, a se shbu, a kur je në mosh ma tre, je ma guzimtare dhe nuk i qashë. Nuk e menon shumë riskën. Po. Cilat kanë qenë ndoshta disa nga ato sfidat që mas i ke vendos me hap, ke thonë, ah, si pas na me ndu që to para prakesht. Mas pare, ka qenë këj procesi që kemi fillu, ka qenë pak si me gjujt një fmi në ujë, edhen, që po. Nuk e din as shajt të bo, as që shajt të e bo. Edhe na e kena dit paka shumë, edhe punën, e kena dit punën që jena të e bo, që kena me punu me pjesën e menagjimit të rriteve sociale, kena me punu me pjesën e marketingu digital përgjësisht, po, kur je në biznes, edhe më ndej nisë me marë staff, edhe nisë me marë klienta halamat më dhej, edhe më ndej dush me marë me pjesën operative të biznesit, më ndej ajo është diçka kej tjetër. Po. Të dhe me thonë, endojmë pjesën e marketingot, ose të profesionin që jetu e bo me pjesën e menagjimit të një biznesit. Shumë kështu vërtit. Që në qatë periud kohore, nuk kemi pas ide se që është menagjohet një biznes, ose se qka e na të bo. Mirë po, që e kena në si shprejhje të po të bo. Shumë e vërtit. Na kena mësu për gjatë rrugtimet, na shta të shkon që dikosh na kesh supportu ose na kishë tregu që ka me bo, e kishim pas halja ma kletë. Mirë po, unë jam shumë falenderuse që në qatë proces kena bo gabime shumë, po kena mësu pi gabimeve. Edhe menoj që qaj është pjesa ma e bukur që kur mësëm pi gabimeve edhe din që ato gabime nuk i bën mu, edhe nëse bjen poshtë, veç kemi hypë nalt halja ma i poshtë. Që... Shumë e vërtet. Cilat janë disa nga paragjykimet që i bën ti profesioni, paragjykimet në atë sensin që dikush që nuk është i këtij profesioni, i mendon që janë ashtu dhe në fakt nuk është fare si mendimet e tyre. E bukra e pjesës e marketingut është që gjithmonë mund është me argumentu një diçka të caktume në format të caktume. Nëse kishim folë para disa viteve, njerës kanë qenë shumë ma pak të ekspozum të pjesa marketingut edhe nuk e kanë pas idin se qka që shtek, qka ka me ndodhë ose që ka me ndodhë. Në anën tjetër, nëse, sidomos generata ma e vjetër, që kanë qenë në pjesën e menagjimit të bizneseve, ose që janë hala, nuk e kanë kuptu se qka jena të dashme bo, pse jena të dashme haqju një budget të caktum, pse jetu e haqju një budget të caktum përshamon në Facebook ose në Instagram, edhe i do këtë thuti janë është diçka e paprekshme, edhe pse jena të haqju pare në diçka që na nuk mina me prek. Po. Kështu që qajo ka qenë diçka që ka qenë kogja problem me i bind pjesën e kompanive, që do mas që ata që kanë qenë të udhëhiqën për gjeneratave madhë vjetra. Mirë po, tash, ka po shoko gjashëm, është që sidomos në family businesses, në biznese familjare, kam fillu pjesën e rolit të marketingot ose departament të marketingot me ja dediku dikujna që është shumë a i rinë mosh edhe po e kupton shumë a mirë pjesën e se qysh promovot një diçka e caktume, ose qysh me haqju një bugjet të caktume, ose pse jena tu e haqju një bugjet të caktume. Po. Ose pse jena tu dalë prej Instagramit edhe prej Facebooku, pse jena tu dalë të ashtë në TikTok. Eden? Se, përshamon, nëse pyt një dikën të generatës pak ma vjetër, thët, jo, pse me dalë në TikTok, aden, ajo është platform që veç kanë dalë, kanë këthy, kanë buhaj gare, po. E nuk po e kuptojnë që nashta sot ku kemi mri, TikTok është njëna për platformave që mund shumë mri mas leti njerëz edhe mas shumë të për një periud të caktume. Shumë e vërtet. E thash shumë e vërtet 20 herë gjatë që të interviste. Po, komplet që aje të thonë, jëmë të e vizualizu edhe me të vërtet janë ashtu rrethanat me cilat duesh me punu në Kosovë, sidomos në pjesën e marketingut dhe ajo ndryshimi i generatat e reja, qysh për konsumojnë, qysh i konsumojnë rjetët sociale dhe informacionet në rjetët sociale në krahasu me generatat ma djetra dhe qysh i kanë konsumu, qysh e kanë konsideru ata marketingun, ku për ta veç një reklam në televizion ka mujtë me qenë marketing, s'ka pas mediumet të tjera ku
kanë mujt me shpërpoq vetën kompanit. Edhe tash, fal kompanive si e jotja e shumë kompanive tjera të marketingut që po korin rezultate, kanë fillu krejt kompanit me pa edhe tash me fol në ndërmjet veti, ndërsa këto generata ma djetra që po ja vlej ka me investu në marketing. E vërtet tash, kur i besojmë ndaj dikujna që ka me bo një pun të caktume ose jena të hargju një bugjat të caktume, te automatikisht e mira e pjesës së marketingut digital është që numrat krejt i ki edhe i she. Po. Kështu që e shohin që për shembull nëse kena investu pe zoni bugjet të caktum në një kampanjë të caktum ose një produkt, me promovu një produkt të caktum, atëherë ka me u këthy që ai lloj investimi në momentin që i shiten 5 ose 10 ose 100 produkte me një herë. Po. Kështu që kam fillu me pa që edhe nëse nuk je online, atëherë është si mos me qenë existent fare. Shumë e vërtetë. Kështu që është fuqia sot e marketingut digital është ekstrem e madhe. Se për para nështë ta ka qenë nëse nuk e pas dyqan fizik, atëherë nuk existen. Ta është nuk i nevoj asë me pas dyqan fizik, po momentin që nuk i online, nuk e existen. Shumë e vërtetë. Kemi bëri me një pikë që gjithë shka më është digitalizu edhe pa tjetër që edhe kompanive deshten apo nuk deshten, nëse dëshirojnë me mbjetu në këtë treg, duhet me ju qasë rjetëve sociale dhe marketingu digital, ku hinë në punë kompanit se jotja. Mirë po, nuk është kjo kompania jote e vetme. Tash e dim që edhe je në biznesin e kompanive që miren me dekorim për eventet të ndryshme edhe për ndonjë nevojt të kompanive të ndryshme. Ku e vrejtë tash prej marketingu digital edhe një kompanije të marketingu që qenë ka ide e mirë me u futë edhe në këtë fushë? Ne si kompani kemi qenë koqa shumë të ekspozum. Jena të ekspozum edhe që të pjesën e jo photoshoot settings, po. Jo dekore të eventeve, ose diçka që në pikpamjen tonë do këtë bukur. Po. Shkaku që sidomos kur e kemi një kampanjë të caktuar ose jemi të organizoni event të caktuar, kemi dëshirë me pas të cilin sen në ven, edhe me pas një fotobut të bukur, edhe me pas nështa ndryqimin sa ma të bukur që me u dok ma mirë pjesa e eventit, ose qka do qoftë që në synin e palës të tret me dasht me qenë prezent ose me dasht me pa qatë setup ose qka do qoftë. Na, si kompanis, si Think Big e kom fjallën, ka ku gjatë që pisi keni fillu biznesin, merëm edhe me pjesën në organizimit të eventeve. Kështu që qka kemi bu na është që na gjatë gjithë kohës kemi marë, kemi bu prezentime ose propozime për pjesën në organizimit të eventeve, edhe mandej kemi qitë në propozime edhe pjesën e dekorit, që shka mu duk një fotobuthi caktum, që shka mu duk tavolina, që shka mu duk shankericat, që shka mu duk që me pas në kontrolë dhe qatë pjesë. Mandej qka kam bu është që është kontraktu një kompanije dekorit që me përfundu qatë pjesën e dekorimit të eventit që na jemi të organizu. Po. Unë është, sidomos kur je kështu pak si control freak, kur nuk të pëlqen çka bën dikush tjetër, ose gjithë të gjendë diçka, ose gjithu e pse se kena përdo një lidhje tjetër, ose pse nuk e kena përdo një material tjetër, ose diçka ngjajshëm. Kështu që para 2 vjetë kena vendosë me hidhe në industrinë e dekorit, ku e kena pa një farë mundësie që mujna me bo, kena që ka me një mundër lidh po, njona me tjetërën. Si kompani. Kështu që që e ka qenë si kështu që ka it clicked, po në anën tjetër, kompania e dekorit nuk e komendu që ka me konë që ka që fështirë. Qas janë treg, ka qenë kogja e letë, shkaku që punën që na e bujnë është kogja elegant, është kogja minimal, edhe është kogja fin, se që ashtu nga pëlqenë edhe me punu. Nuk është që dalin për stilit tonë, me thonë nëse dikush e ka një kërkes caktume për diçka që është ekstrem, ekstravagant, ose diçka nësë është në, që shka në kuadrë stilit tonë, po nëse deli ashtë kornizave atëherë, po. Nuk më i me lidhë brendi ta me diçka që nuk është shka I represent. Po, ka qenë, unë e komenu që pjesa e dekorit ose pjesa e dekorit duke të këgja e lekë.
Alen tu hajtë që atë do lule, hajtë kur kom hi në industri, e kom po që është njoni priseneve. Ma të pështira që oni kom bo. Se ka ekstrem detaje, duhet me umarë shumë me pa një lule, apo qelet, aspo qelet, apo të vjen mami me lule, aspo të vjen. Se do mos kur i premton një nusës ose dikujna të caktum që që ka me kon your just dream wedding fact. Ose qka do qoft, edhe mandira nuk vjen një lule të caktum ose nuk vjen diçka që ose printi nuk vjen qysh duhet ose diçka it goes wrong somewhere. Kështu që une personalisht se thing bia ka qenë bebe, po u rrita shpak, se i boni 7 vjetë. Ta shfarën powder është këgja bebe. Oh. Edhe po duhet me trajtu që ashtë. One në gjithdo dekor që është, jëmë prezente halja. Po. Kështu që jam aty, ndihmëj, punoj edhe vetë, qka të që ka nevoj. Mirë po, halja nuk kom qef me di që jëmë jena të e jep maksimumin në qka jena të e bo edhe që është të dalë qka unë e kom premtu, qaj kom premtu klientit. Po, kështu kur e shë edhe kur je prezent në pjesën e dekorit, është e ka qaj pjesën e fanit, është edhe do këtë bukur kur e shë rezultatin fund këna që është krejt, edhe në që nështë ta ke punu dhe dëngëtor, se kemi raste që nështë ta për një datën kemi punu dhe dy dit. Kështu që, po në fund kur e shë rezultatin, you know what, ka qenë, ja ka vlejt definitivisht. Pra, për momentin, pak ma shumë po të konsumën ko kjo pjesa e kompanisë të dekorit, sësa marketingot, ose e? Mënë unë am i balancu dyat, shkaku që kam këgja shumë përgjësi edhe në Think B. Mirë po, tash përshamu që kemi pas sezonën e verës, edhe sinqeresht ka pas ekstrem shumë evente, edhe ka qenë e pa mundën me provu dhe me balancu, kështu që kom qenë ma shumë të marrë me farën powder këto 3 mujë. Mirë po, e mirë është që ekipën në Think B, do me thunë se na jena ekipi 15 personave tash, e kom kogja stabil, se cili e dim punën e vetë, stafin e kom të mrekullushëm, kështu që jam shumë e faqë edhe e kam marrë përsi për se cili punën e vetë, edhe e kam mësu tash procesin, e din që ka dojnë, e kanë edhe komunikimi me klientin shumë shpesh që nuk kam nevojën e me qenë si ndërmjetësus, kështu që po e bukra e kësaj pune. Qysh duhet. Ke pas ndo një rast ndoshta që kështë mujt me të regu, ose ndo një përvoj ma të veçanë që t'kam bet në kujtem prej punës të ndë, ose ndoshta ndo një herë kur ka shku diçka keq edhe kem rrinë ndoshta deri në minut fundit me rrugullu, po të edhe në mas miri që ka ke hek, ndoshta deri sa e ke bo atë punë. Në kompaninë e dekorit, do me thonë në farën powder, kësi rase kemi gjatë gjithë kohë. Që e shojmë që minutin e fundit, ose s'po të dalin lullet, ose përshe që kime punu me perde dhe mandej po të shkyt perdja, ose wow. Do me thonë ka gjithë që si raste. Ras ma veçant është e kemi pas për shambull për foli për farën powder në qëtë pikë. Kemi pas për shambull një dasëm që unë personalisht ja kom hush datës. Kom wow. Menu që kam e konë, si me thonë, një avë në basë. Dasma ka qenë shumë e madhe, edhe ka qenë me një hapsin ku ka qenë dikon gati 900 metra katorë, edhe ka pas me mbëllu ki si përfaqa me perde. Edhe më ka thirë nusja, më ka bo, hej Iris, a jena gati për qështoni, ja kom bo, po, e shësho që jam kick out me datën. Edhe perdet në kikesha. Mallin e luleve e kisha porosit me marrë një avë ma bra. Do me thonë, gjithë shka kështu. Ua! Edhe më ndej që ka mu dash me boke, ndihime në mikot. Do me thonë që aty përsa të... Telefonon mikon. Edhe u kon kitë me thonë për mas njësë në mjëshin senet. Edhe si do mas me pjesën e perdeve, kur kime marrë qasë shumë perde, edhe kime punu me perde, me ullë shumë krejt, me bu konstruksion, me ullë shumë krejt tavani me perde. Është dhvynë dy ditë punë minimum. Ua. Do me thonë ka qenë kështë... Po, u po një unë api dasë ma të bukra që e kena bo këtë sezon, kështë që...
Këtu vlen ajo shprehja që diamantët formsohen nën presion. Kështu që nga njerë të vinë pak presion edhe ja rinë me dalë me kriju. Po, kjo është e mira kur bëhet një punë intenzive dhe në fund klienti ndoshta ajo se ka kuptu heq jo, nusja që... Jo, se ka ditë që... nëse është që të emision kërkojnë a ditë edhe cilja nusë. Po, për deri sa gjithçka ka qenë në rregull. Jo, nusën e kom pas shumë lumtur. Kështu që nuk ka asgjë. Përmende që është pak e vështirë, do shta me arrit një balansu të dyja, me qenë gjithmonë në punë, si famën, si përmarëse. Si, do shta të tjerët mendojnë që kur je në kryet të një kompanije, ke ma shumë kohë ndoshta për vetën, se sa nëse punon për ndonjë kompanije dhe ke një orar fix. Sa i përket kësaj pjese, që a mundesh ndoshta te me komentu si, si Heris? Nuk është që e kishë mundësin me bo life and work balance me pas. Është kogja e fështirë me mund me balancu shkaku që nuk është që nëse je business owner ose je entrepreneur e ki luksin e kohës shumë a shumë. Është faktikisht e kundërta. Ki gjatë gjithë kohës telefonata, du është gjithë mund me umar me probleme jo veç të klientit, po edhe me probleme të ekipës, edhe me probleme që diçka nuk është të funksionu, edhe me probleme të ndryshme. Kështu që nuk i qare pa qenë gjatë gjithë kohës prezent edhe gjatë gjithë kohës online. Unë e kam rase që nështë ta në orën 11-12 natës, du të më marrë me naj management crisis, ose me naj u dalë diçka që nuk u dashë mu dalë, ose u posu diçka që është gabim, ose jënë sajnë që ndodhin. Shumë e vërtet. Edhe mani du në më marrë me pjesën e menajimit të krizave që ju ndodhin klientave. Edhe shumicën e klientave që na i kemi momentalisht, se na punojnë edhe me treg, punojnë me Kosovë, me Zvicër dhe me Amerikë, kështu që më dodhë me pas edhe komunikim me klienta në Amerikë, që është time zone krej tjetër, kështu që duna me konë online edhe mas orës në 7-12 natës, që me mujtë me i kryo dhe punët e klientave që jënë me një time zone tjetër. Po. Kështu që me balancu, provoj këgja mirë me balancu, jëm me faqë që partnere e me, edhe ajo është hands-on, edhe këgja mirë i ndojna punët edhe dina që ka që shtek, ose nëse ajo nuk mundet, one e kry, ose nëse one s'moj ka e kry ajo, kështu që. Se edhe pjesa e partner me biznes është paka shumë si a relationship. Dhe nëse nuk ki kimin punë, edhe nëse nuk ki mirë kuptim, atëherë it's not gonna work. Po. E që është e mira e njeve dyjave që për një me jena kështu si puzzle, jena ko gjatë një batë këndërt, po e kena, jena si kështu. E keni gjithë njëra tjetërën, pra shumica din që përveç që përmende jeni partnere në punë dhe keni një biznes bashkë, keni edhe shoqë shumë të mira. Po. Edhe ka pas ndo një rast që ka qenë pak e vështirë me ndoshta personalin apo shoqërinë prej punës, apo e keni gjithë një gjullë përbashkë? Puna është, one me Janinën, kur kemi fillu biznesin, nuk është që jemi konë shoqe. Na kena punu bashkë edhe kena punu në të njëjtën organizatë edhe kena punu në dy departamentet të ndryshme që është dashtë me punu bashkë. Po. Që në punë kena funksionu ekstra mirë. Për që ato edhe kena fillu më ndej zbashko. Po, më ndej kurën 10 orë në ditë me dikan, ose 12 orë në ditë me dikan, nuk i qare pa u lidhë edhe nuk i qare pa kriju një shoqni ose edhin, ose hala ma shumë se une tash edhe gjallin e Janinës gjinin, une gjithë të thëmë Janinës tezëm ka edhe qaqa. Edhe u kry, u kry, unë jëmë tezja gjinin. Saj përket, a kena mujtë me maj që ata dhe me thonë nëse kena pas diqka për punë edhe me u ndërdi dhe në pjesën personale ose me u jëvnu diqka. Sot dhe kësa hi dhe halja s'ka ndodhë, nuk i dhjetë nashta kena mu përdja, kena mu ndonë një dy tri orë. Po, këgja mire kena
că gja mire kena ndo aqat pjesë, e dina që e kena një debatë të caktuar pësaj për këtë punës, e diskutojna, e zgjidhim, e këshyrim qka mujna me bo për me zgjidh problemin, për ndryshe, nuk është që me thonë ka ndodhë në herë diçka që bon. Ka gjina larmatë. Edhe për derisa që në keni tipa ma të kundërt, me doj që është ma lejtë mu balansu sësa nëse ishin konë të dy tipat e njëjtë. Po do mandina e mësën pak. Edhe në personin e din qka dënë, qka zdënë, qysh funksionën, në qka është ma i mirë një personit saktum, në qka jo, tani me mujtë me... I balansën të dyja. Okej. Okay. Të grimi, thuj se jemi përfundu, po më duke. Tash... Përveç maskarës që e komon një këtë tjetër. Ok, nuk e ke maskarën tane që e përdojnë zakonisht. Kjo është... Kam diko që atje. Një... horror për mu. Nëse se kam maskarën, pikrish maskarën, krejt produktet e tjera muj mi abo dishysh, me përdojnë diçka tjetër në vend diçka tjetër, maskarën unë për veti, nëse se kam qëtatë L'Oreal-i që është rezistente ndaj ujit, veç që kemi mangë kështu qërpet nalt, duhet me anullu mbrëmjen, ditën. Anulloje. Qa do që është anullon, e? S'po vihesh. Unë personalisht i kom qërpekt shumë drejt. I kom gjatë, i kom drejt. Edhe janë dy maskara që do me thonë tama në mratun. Është një e esences, pink që është. Bom. Edhe që kjo e pupës. Ishtë puna që i kom dy njyra që sojna e pas në manjë të kajtër. For some reason pa hiri. Okej, okay. Mundesh unë nuk... po ta huazoj që thotë... Thank you. L'Oreal edhe e ke mundësin me e testu. Unë për veti jam rahatu shumë me këto edhe kur i bëj tutorialet tek Beauty me Erisën kur jam vetë, nuk di pse lullë ma mjau tregu këtë pjesën e maskarës mësafirve, shikuzve se gjithë e këtë njëtën. Edhe thëmë që kjo është akseptan e faktin, nuk mundon as, edhe kur bëj kështu teste një dit veç, e kemi pas një tutorial me produkte ma pak të kushtushme, edhe e kom testu një maskarë të shiglamit, po me një heri rash pishmon që vendosa me jau testu anë maskarë, se it didn't work. Nuk më funksionon kur gjove që kemi mba në kështu qërpek. Të është pak shtirë me largu, kështu që po të para lajmëroj. Shpresoj që ke naj pastrus vajor në shpe, se është shumë shtirë mu hek, po për mu... E kam pastrusin perfekt vajor. E, okej. Okay. Atëre... Që është vajor në TikTok e lajë. Qenke okej okay me këtë pjesë. Do mos mi këty qërpek të dhe mi lyme që të matëkar, mu që të ndite në më qëndrojnë në qatë pozicion edhe nëse kena i par krize në kompani që dush me qajt, jenë regull se është rezistente ndaj uje. Një me vajza vas njëherë. Unë nga njëherë veç jam të scrollu në TikTok edhe është anaj video kështu që janë sedimentale me qenë, se asë e një qenin asë nuk e di për çka është të ndodhë, po mundet me ndodhë që më pikon në i lotë. Po edhe ti aje qashora, po? Po. Gafore? Jo, nuk jam gafore, ati jam binjak. Okay. Se e di, gafore të është e vërtit. A i gafore në horoskop janë shumë emocional. Kështu si persona janë shumë... One yeah. Kom që një kohë gjatë, e kom një farë mburoje, e kom qitë kështu ndaj ndjenjave dhe emocioneve. A se dhe mësë në pjesën e biznesit, mu kom fillu nuk emocionona për ku gjo. Po. Mënuna me menagju situatën edhe në shumë më bërë nervozës dhe diçka në qajshën, po edhe që aty përfundan. Po. Se du të me akseptu që puna është punë edhe nuk mund është me dojpi vetë vetës me bo diçka caktume, ti e jep maksimumin tëmë për me regullu diçka ose për me make it work, po me gjatë nuk më dimon. Jo. Veç që bën ma keq. Veç shkon ma keq. Unë e plus jam asi personi që pasaj më ajë në sytë. Do me thonë, limo që ato momente, po edhe të nesër mën me ditë krejtë që diçka nuk ka qenë në regull. Njëri për... me ko ka shumë imi maskara. Kur të sugjeroj diçka, dije që ta ku më sugjeru që e ku më testu 100 herë. Unë po të thëm që influencëma 100% për të Falim dirit. Definitivisht duesh me provu edhe me po shtu edhe gjatë ditës edhe me testu në ambjente të ndryshme që është po të përshtatët. Pytja e fundit për ty. Cilat janë disa këshilla që kishe mjaudhon krejt personave që
dojnë me si përmarë ose me pas një iniciativë për një biznes. Ti e them fillim, ti kisha pas disa këshilla kur kom fillu, ndërsta nuk i kisha vu do gabime. Cilat kishin qenë ndërsta ato këshilla ose një këshill që kishim ja u dhonë publikut? Që përmena edhe ma herët, veç unë e vetë nuk e kom menu shumë, edhe kushdo që do me hi në botën e biznesit, don't overthink it, mëse me në, veç bëne, provaje, you have nothing to lose në fundit. Qka unë e ju rekomandoj shumë, se ka plot persona që e bojnë një full-time job, edhe në anën tjetër mundon me hapë një biznes faktikisht, edhe me side hustle. Po. Edhe unë e kom provu që ato për një periudhë të caktuar, do të thonë kur e kena fillu biznesin, edhe it didn't work. Po. Nuk mundesh asnjëherë me pas fokusin 100% në dy vene. Kështu që nëse dikush e shet që ka potencial për biznesin që e ka hap ose po mendon me hap, atëherë ju kisha rekomandu me e jap 100% në biznes, për ndryshe nuk funksionon. Në momentin që jap 100%, edhe nëse produkti ose shërbimi ose çka do të qoftë nuk është më i miri në botë, kime bëu më të mirin në botë. Në momentin që e jap 100%, në momentin që punon shumë për çatë punë, gjithçysh it's gonna work out. Po. Kam funksionu edhe kam ndodhur e pamundura për me mbrit deri me një pikë të caktuar. Po veç bajane. Nes janë, oh, kjo është do me të fila. Ma e mirë. Nëse ka, se si do mos thing bia një të si kompani që merët me pushizimin e grave, edhe në ekip, unë i kom tash, në zyri kom kriqika, jarë zyrës i kom disa djemë, po në zyri kom kriqika. Jashtë zyrës i mojnë ata, jo mrena. Jo, mrena nuk funksionan. Veç qikat du të me kom mrena. Nuk funksionan, qikat nuk milion djemë dhe marë frimë. Kështu që nëse ka gra në biznes, që ose dojnë me fillu në pjesën e biznesit, ose kanë pyti ose qka do qoftë, ose mëj me ju ndihmu në rrugtimin që jënë të dashme njësë, liresht ose letë kontaktojnë ty, ose letë më kontaktojnë direkt, edhe jënë shumë e hapën me ju ndihmu edhe me ju jepë qka do që unë e di ose kom su për gjatë të në viteve, që me ju ndihmu edhe atëne me mri me bodi qka. Wow, shumë këshilla me vend edhe falenderoj për këtë gjë që e ofruve për shikus tonë edhe po besoj që ka me pas shumë gra që edhe nëse nuk të kontaktojnë, e marrin si do shta një shtys që po e komendu me fillu që tonë, do shta tja filloj. Po shpresoj. Eric, po du me të falenderu shumë që pikëspare e gjete kohën, se si që kuptu më gjatë bashkë bisedimit e di që koha është shumë e shmushme për ty edhe sidomos kur ke një biznes, gjithmonë ke diçka për me bu edhe je ma ngarkume. Të falenderoj për këtë këshillat edhe për rutinën tone, grimit ka dalë super, për ju të regojme në live që pesho, grimin e ka përshpesoj që edhe në kamerë super, përshpesoj që edhe te juve është u për cilë. Gjithmonë ju thamë shikuzve, unë po ja u japë verzionin live që shpeshoj që ashin i unë kamerë tani është ndryshe. Po të falenderoj shumë edhe njëherë që ishe pjesë e Beauty me Erisën. Ishte super knaci, që se eksperiences kom pas halja edhe me mulli edhe me bu mua betë edhe më knaqë, që që falenderit shumë. Knacija ishte plëtsisht e inja. Shikues, falenderit që na ndoqët deri tash, po ju lë takim si qdo herë në fundjavë me Beauty me Erisën. Është koha të falenderojmë partnerin e emisionit fundjavë, Ujë Rrugove, ku korporata Rrugove së fundmi ka lansuar në treg tri produkte të reja 100% natyrale nga fabrika e sapo ndërtuar e qumshtores Rrugove me standardet më të larta evropiane. E produkti më i veçantë është qumshti i freskët, pasi që është i përshtatshëm për konsum direkt, nuk ka fare nevojë të vlohet sepse nuk i humbasin vlerat ushqyese. Me afat prej 9 ditësh nga data e prodhimit, është njësoj se të marrësh qumsht direkt nga ferma çdo mëngjes.
jogurti dhe ajroani i freskët rrugove, plot me vlera ushqyese, janë dy produkte tjera që asnjëherë nuk bën të mungojnë në tryezat e juaja. E gjitha këto produkte tani i keni të disponueshme në çdo market. Është koha të shkëputemi për disa minuta marketing, por ju vazhdoni të qëndroni me ne. Dashu shikues, jemi rikthyer në studio, të nda kemi edhe një tjetër bisedë këtu, e kam knajsin që të kam tëftuar Besim Gashin, apo ndryshe si njohim të gjithë Babukën. Mirëseher dhe knajsimet pas në studio. Mirëseher gjitha, faleminderit për ju, për ftesën që më keni ftu. Sot ditë e djelë, si janë zakonisht djelat për juve, keni qefë ndoshta me flajt pak më gjatë, të marë parasysh që si muzicient, zakonisht i keni netët më pa gjo, më gjata. Pa, jo, bashkë unë përveç muzikës mirë edhe me sport, kështu që paka shumë jo ma stabil në atë kuptimin e djetës natës, veç kur kom shumë punë, preferoj për ndryshe, vi ma heret me flejt, zgjona ma heret, pak mirë edhe me fitness, mirë me sport përveç muzikës. Të t'ju pëlqen edhe sporte, e preferoni edhe gjatë javës apo vetëm gjatë fundjavës? Po gati çdo ditë, por ato e normal se këmë profesion, po në një anë edhe sporti ka fillu më bo profesion që e marë parasysh që përveç muzikës unë e mina edhe me skim edhe me kitesurf edhe kështu që si instruktori këture pequi sporteve pak a shumë më ka imponu edhe më marë gjatë ditës për gjithë ditë më marë me fitness. Kanë qenë kitesurf edhe skimi, pasionet që i këni pas, që është prej fëmija apo ka qenë diçka që është? Jo, të kanë dodhë ratësisht, të e marë parasysh që ma heret, kër unë këm qenë ma i ri, skimi ka qenë pequj paka shumë një farë sporti i shtrejt, pethëm ma kështu direkt, apo edhe jo aqë familjar me neve në Kosovë për foli viteve të dheta, dhe ndështa edhe ma heret shta dheta. Unë këm fillu tek në vitet, në bas vitit në dhetë, kështu që i këm pas 21 vjetë. Shumë vonë këm fillu më marrë me skemë dhe shumë vonë këm fillu më marrë me kajtësërf, mirë po në anën tjetër mu kam bëhë si nën profesione përveç muzikës. Po dy botat ndryshme, deti, mali, në anën tjetër vera, dimre, kështu që ndoshta mundesh me i kompensu këtë pjesën e sportit gjatë gjithastinive? Po, aty në qëfshë, gjatë verës, po, bjemi në deti, diko, bi afërësisht 100 ditë në vjetë, ma dhe kryet vera, punojmë këtu në Prishtinë, një kohë, ma dhe në Brezovicë, në Bjeshkë, i bjen që gati mbi 6 mujë, afërcish 7 mujë ditë, unë e jom me këto dy sporte. Thot pas ke shumicën e kohës edhe jashtë Prishtinës, këtu jetën e shvillon në disa... Po, dhe risa, verës po jam jashtë Prishtinës, sepse jam Malëzi, edhe paka shumë është pak ma fështirë me qenë me ullëtu. Ndërsa, kur jo në Brezovicë, uthtoj natën, vi, bëj muzikë, gjatë ditës punoj, shkoj në studio, apo TV ku punoj, edhe kështu që uthtoj, edhe këthena prapë, që është afrë, një orë e 15 minuta, Brezovicë alarkë Prishtinës. Po, për kitesurf, sa, po ka interesim, ka një hori shoqëria për këtë sport? Kitesurf është një sport i cili vonë ka fillu me hynë, po flasë në kretë, globin tonë, këjtë botën, tiku është popularizu në të jetë masë në bazë vitit 2000. Ka fillu pak ma heret edhe ndërshta vitit në Evropë, në dheta, në fund të dhetave, mirë po, kur është përnda, ka fillu pas vitit 2000. Kështë që interesimi ka fillu, nëse flasim për neve, për rajonin e Balkanit, kërësisht për Shqiptarët e Kosovës edhe Shqipërisë, kretë pëqyj këj mohabet mu i me thonë që ka fillu dikun vitin 2005-2006. Më thonë shumë vonë është sport i ri për neve, edhe unë e këmësu dikun 2009-2010, edhe më ndej tashu bon shumë vite, edhe më ndej e këmë zëtnu mirë, edhe ju më bojë instruktar, jo përshkak të anës materiale, mirë për përshkak që ndjej një farë knatësia kër e shpërndoj dijen edhe kër njerës i mësoj diqka shumë dina mirë. Si, unë prej vitit, më i me qujtë në muzikë, prej vitit
85, 6, 7, unë kom fillu mi mësu njerëzit në drum set. Të unë kanë kalu shumë studenta, shumë të në shumë dzonësa, të cilë kanë mësu, e kanë mësu muziken prime, du me thonë ajo, e është një vetit cilë në knasë, në kur e mësoj t'i kënë. Një kësisht edhe në skim, një kësisht edhe në kajtë surf, kështë që në kajtë surf, kur e kom pa që mëj më ndihmu njerëzve edhe më ndej rastësisht më ra mu po edhe instruktar. Është sporti lehtë, si atë janë ato kriteret, ndoshta erërat, si bazoni krejt për me pas një ditë ndoshta të mirë me kitesurf? Kitesurfi është normal, kitesurfi është një sport i cili më miret me burimin kryesor të energjisë që e merë, për shembull skime, ka të ski liftin apo e ka teleferikun, ndërsa kitesurfi ka erën, era është ajo e cila neve na bën me u marrë me atë sport, sepse pequjat gjiten, balonin, apo qatë parashut, e cila e ka një formë si të parashutës, ajo faktikisht tërheket, ajo mbushet me erë, era e fryjnë edhe ty tërhek. Dhe më thonë, kretë kushtet duhet me qenë me pas erë mas pari, kur s'ka erë, s'mu dhësh mu marrë me ta, paka shumë duhet me qenë pjesa ku veprënë si sport, duhet me qenë pak ma jo me për shembull shkëmbi, jo me gur, jo me pjesë ku mundet njëri mu lëndu. Dhe më thonë, pjesë ideale për mu marë me atë sport janë me pas zalë, edhe uj, që mos me pas mundësi në që ndodhë ndo një problem mu lëndu në gur, apo në madje edhe në korale, nëse ka korale, për shembull nëse je në përvende ku ka ndër ujë ka korale, kur zohesh ti mundesh, ato mundesh me të pre, me të lëndu, apo mundesh me pas shkëmbi për fundit, dhe me tonë deti duhet me qenë i pastër, plajë duhet me qenë njejt i pastër, jo me pas shkëmbi, kurse si me qenë afer, për shemull, shezlonave, apo qadrave, adin është sport paka shumë, është sport ekstrem, edhe i kërkon disa kushte, dhe me tonë kushtet ideale janë nëse nuk ka gurë, nëse nuk ka thash korale, nëse thjesht edhe erë, duhet me pas erë, edhe kur është era shumë e fort, mundet me qenë edhe ajo pjesë e rrezikshmërisë. Mirë, për krejt ato menaxhohen nëse thjesht merr një kurs të mirë edhe dikush të mëson, ti mëson krejt këto detaje që mos me pas problem. Dhe kështu edhe në pamje duket shumë bukur, sidomos në atë periudhë ndoshta perëndimi, diellit, kur janë kështu krejt kitesurfers në të njëjtin vend, ta jep kështu një pamje të bukur. Po këto e më pamje para 10 viteve, kjo, unë jam këtu para 10 viteve. Kom qenë para se më bëhë instruktar, edhe është vërtet, është këto pamje për mu, edhe në fotografi duken jo shumë interesante, mirë, po kur je aty, është magjike. është si me qenë avatar, si me qenë një onër, ashtu si diçka, prapë, po thëmë, është magjike, unë qashtu e përjetoj, është ndjenë, veç mi pa, knaqesh, paramendoj edhe me qenë pjesë e këti sportit, është me të vërtet magjike. Jetën kohë, muzika, pjesë e jetës, suaj kështu gjithë kohës, sa po e një tash aktiv me mbrëmje muzikore? Po, unë jëmë aktiv, dhe më thonë, unë muzikën e kom profesion edhe fakt që deri sa, e kom profesionin edhe më vana në kuptimin material, si burim materiali i edhe, dhe më thonë, vjetoj pri muzikës. Mua heret edhe jo marrë me biznese, për momentin nuk jam, po prapë këthena në ato. Pikrisht, muzika është sot ajo për cilës edhe jom të jetu. Në përmërame në për Prishtinë, boj muzikë në për shumë lokale, koncerte, punoj në televizion, dhe më thonë, jam mja angazhum njejt 50 herë në tëri 5-6 herë në javë. Dhe qëka është paka shumë që une vlerësoj për thëmë të vetja, është që une pa mërështisht, a jam mja angazhum, asë jam mja angazhum, une ushtrej për gjithëtit. Arsyeja pëse ushtrej është sepse muzika mi jep një farë pëquj stabiliteti, knatësia e shpirtënore. Edhe ndina shumë i përmbushën kur e di që mui me kontrolu instrumentin. Sepse une kur kom fillu më marrë me muzikë, kur kush nuk më ka shti më marrë me muzikë, asë nuk më ka imponu, une marrë me muzikë rastësirë që më ka pëlqy.
dhe qaj ndjenë e cila ka qenë ditën e parë, apo vitin e parë, se une që 40 një vetë, të më dojnë, i kum kalu 40 vite që mira me muzikë, e kum të njëjtë ndjenë si para 40 vjetëve. Të më thonë, në muzikë këmi angazhu maksimalisht. Po, të njëtën kohë e përmendët që edhe shumë studenta kanë kalu për mes teje që i ke mësu me shumë qef, pasi që është një diçka që të përmbush ndoshta me i mësu edhe tjerët, diçka që të pëlqen ty qoftë si në pjesën e muzikës, skijimit, kitesurfit. Po, knasia është, unë mendoj që ky, po mendoj e ndjej që ashtu që ky, të që kjo veti, mathë, kjo veti e të njeri është paga shumë veti cilë njeri e ka në bazë kulturës edhe familjare, apo ndërsta edhe e ka më staquj edhe ndërsta genetike. Unë e kom pasë edhe gjyshin, hoxha e kam su shumë studentat vetë, që ma vonë jo mbo o gjallarë, mbo edhe figura publike, për shambull, një prej studenta e matë, që ja vlenë mi përmenë gjyshit tem, ka qenë ndjeri Recep Boja, a i ka qenë edhe ambasador në Arabinë Saudite, si do qovë përdo me thunë që e kom një farë tradite për mi mësu njerëzit. Edhe ajo knatësia për me kërë mësën dikon, për shambull si gjyshi jam, kërë e ka mësu Recepi, nuk e ka mësu për me marë pare, se e ka marë asë një cent. Madje e ka marë në shpi, a i ka jetu të nanë në pejnë shpi. Dhe me thunë, une nuk e kom bo dhe maheret nuk e kom bo me para, ato veç për që kom mësu. Dhe me thonë është një knatësi, kër e shetë dikon që ti pjep një knatësi, une, për shemëll nëse e mësoj dikon të skim, une marë shumë knatësna se aj që mësu. Sepse e ndjej që atë, ose në kitesurf, ose kërja të regoj një mshefëci teknike, sidomos po flasë deri para, deri sa s'ka dollë YouTube-i, shumica e kretë muzicientve, ato që e kanë mësu, e kanë mësu për meje, se unë e kom qenë YouTube për ta. Edhe unë me plët dëshirë ju kom të regu më shëfëcit që i kom ditë teknike. Se sot ki YouTube edhe mundesh me pa shumë qka. Pa anëvarësisht që edhe sot kanë nevoj edhe mësoj, mirë po përdu me thonë në atë ko, unë e kom qenë aji cili i kom njoftë më shëfëcit e dramsetit, që i thojmë të na daulleve apo të panave, që rdo. Pse? Sepse una, edhe në atë kohë, kur jo marrë me atë profesion, nuk jo marrë pse se më ka thonë dikur, veç e di që e kom dërët shumë edhe mbi 10 orë kom ushtru. E kur ushtron njeri shumë, kur punon shumë, vetë vetë u vinë shëfëcit, teknike dhe kontroli i instrumenti. Për shambull, në muzikë, që amë të folën e për shambull, për shumë njerës ndoshta nuk është interesant, po nuk o muzika qatë që e thjesht që është njerës të marin. Sot bëhet thjesht për shumë njerësve, sepse e njojnë si përfacisht, mirë, po kur je virtuaz edhe kur punon shumë, muzika kalon një nivel tjetër. Dhe të thotë, kur e një një nivel shumë të nalt, ka njerës që kanë qef me e njoftë në qatë nivel. Në aty folë për virtuozitet, për qëllin doj bendit, ti si muzicient, për shemull, nëse unë e mirëna me daullë, si dramer, unë e duna me njoftë, duna me ditë qa o të ndodhë me basistin, qa o të ndodhë me pianistin, qa o të ndodhë me gitaristin, me këngëtarin, duna me për qëllë krejtë, sepse drameri është taj i cili e përsakton dinamiken e grupit. Nëse ti e dramer, i cili veç do me dëshmu vetën si dramer, i len anash këta, orë që i ekipi futboli. Ati në kërë lunë një futbaler, i cili lunë edhe lunë veç për veti, ka mujtë mi a gjujtë topin me hi gol, a jo hi ves se ka desht vetë, edhe se ka jep gol. Edhe muzika është të njëjtë, drameri është aji cili e mbanë komplet ekipin, në këtë rast për foli, krejtë bendin, krejtë grupin, me qenë stabil, që mos mulshu, mos me qenë njeni ma nërtë, njeni ma poshtë, që me qenë mundi gjuhë këngëtari maksimum, ma ndaj aji instrument cili e ka, për shembul, melodin, mundi gjuhë aji, do më thonë, ti aji e cili e përcakton, sepse instrumenti është i zhërshëm. Në koncertë e oma ndryshe, kur jo në mikësërmanat, ata i regulojnë atjevë, se studio ndryshe, sepse studio ndryshe. Mirë, po kur bënë me bend, na nëse bojmë qëtu muzikë, me siguri që nëse une i mëshoj goditjet i kam shumë mëdha, ose i jonë shumë dëzhonshme, edhe a i duhet mjarë shumë dëzhonin. A nëse une përcaktoj që kjo është baza, e jo zhurmet, po e tonit, a i ka me qenë që aty.
Nëse unë e ulje dhe aja ulë zonin. Mm-hmm. Kështu që ti e aji cili e përcakton thjesht një farë soundit me t'inglu grupi mirë. Thot, më shumë se 20 vite në këtë instrument dhe e ceke që ende çdo ditë bën një ushtrime, bën një prova. Po, po. Po, është nëse... Atin që është shumë thjesht, nëse e do një sand, edhe nëse e një, kur që kime qeni knashun me punë, me ato që ti e bën. Arsyja është sepse sa ma shumë që mësën, sa ma shumë që ushtron, sa ma shumë që punon me ato, aq ma shumë gjenë zbratësira që ti thush, e mësova që to, një avë ditë knaqësh, bas një avë afruash, thush, wow, sa bajat jo. Dhe më thunë, kritë kohën të shtin ajo të sfidon. Njëjtë është edhe në sport, kër knaqësia e një kajterit, ose një skiatorit, ose një basketbolistit, ose një futbalerit, që ndronë sa a i din. Nëse a i din shumë, a i knaqët ma shumë. Nëse a i din pak, a i knaqët ma pak. Po a i që din pak nuk mundet me ditë sa knaqët a i që din. Edhe kjo është një qështje tjetër filozofike, veç unë e di që edhe në muzikë, edhe në sport, sa ma shumë që e më hyjë, kom hyjë, edhe e kom su ma shumë, knaqësia mu ka rritë ma shumë, ma shumë, ma shumë, ma shumë, ma shumë. Edhe knaqësia është me të vërtet e nivellit që nuk duhet kur gjo një tjetër përveç qasaj që e bën. Nëse, po flasë, nëse shumë njerës kanë dëshirat tjera të jetës, mirë po kur mirësh me diçka që ti e një mirë, pak duhet njetë ma shumë. Duhet me ongër bukë, me pas një krevet mirë, me flejt, apo nuk ki nevoj për luks. Po këthejmi pak prapa në kopa, si që gjithë këtyre viteve keni qenë gjithmonë afër muzikës edhe keni mujtë me përcjellë qoftë ndryshimin e trendeve, qoftë zhanët e muzikës që janë kërku ndër vite më shumë, po prej ndoshta fillimeve të juaja bashkë me grupin, që ka keni mujtë me vrejtë qoftë ndryshime në koncerte, qoftë në aspektin e muzikës, në dëshirën, ndoshta motivin e muzicianëve të rinj? Nëse kuptova pyetjen, unë kur kom fillu më marrë me muzikë, ajo ka qenë, dhe më thonë, viti 81-82. Dhe më thonë, është shumë një ko mbi 40 vite. Në atë ko, në Kosovë, pat fillu pequj me arë një zhanër i ri i muzikës, se ai zhanër ka qenë paka shumë i pop muzikës, i rock'n'rollit, i hard rockut, i jazzit, i funkut. Edhe unë si fëmi kom fillu me Beatlesa, kom fillu me diçka që në atë kohë troll ka pas njerë që jonë hinë qatë lujë. Mirë po duhet me cekë që generatat e viteve 70 dhe 80 në Kosovë kam pas shumë djeni për muzikën botnore. Të e marë parasysh që na një Jugoslavi nuk i kemi pas bashkë mundësit e mira në kuptimin politik, mirë po me gjitha te, generata jeme viteve 70 dhe 80 e ka pas qatë privilegj që me ndje kulturën e cila ka qenë amerikane dhe evropiane. Në atë kohë kanë qenë, do me thunë, grupet të cilat kanë pas në dikim të une si, e thash, Rolling Stones, Beatles, më me thonë pop muzikës, Donald Summer, Barbara Streisand, shumë qka në hard rock, Led Zeppelin, Deep Purple, ma dje këmë digju dhe kapak metal, po, dhe qka mirë, po pej, kur kom fillu më banë me muzikë, unë kom kalu në jazz, në stilin e jazzit, edhe në atë ko, ose edhe sot quhet fusion, cilë është një stili përzierje se stileve të rockut, të jazzit, të popit, pop muzikës edhe muzikës për shembull burimore apo popullore. Mm-hmm. Edhe kreta ajo bashkohet në një vend edhe ti kreta të stile i bën. Do të thonë ndikimet e mia kanë qenë kryesisht të po flas të kreet që të në stileve të kyçuna në një stil e cila quhet fusion, jazz fusion. Edhe ata që unë i kom su edhe kom pas ndikim të shtatë ta, ka qenë kryesir shaj mix i jazzit, mu i me quajt jazz muzikës,
sepse në Kosovë nuk, na nuk kemi pas shumë jazz. Unë kam qenë një ndër më me quajt maksimum 10 njerëz e krejt në Kosovë që u marr seriozisht me atë punë, po flasim vitet 80 edhe 90. Po periudha e grupit postmoderna si e kujtoni krejt? Postmoderna, do më thonë, kam qenë shumë grupe më herët, edhe do më thonë periudha e postmodernesh ka qenë periudha më e keqe në historinë e muzikës të Kosovës, sepse unë kur e kam kriju postmodernën si grup, ajo ka qenë koha e vitit 1996, 95, 95, 96, dhe na 95, prej vitit 90 deri vitit 99, na kemi qenë paka shumë edhim politikisht të diskreditume dhe kemi jetu në një jetë paralele në kuptimin politik në ish Jugoslavi, dhe më thonë, s'kemi pas radio, s'kemi pas televizion, s'kemi pas sport, kurzo s'kemi pas. Edhe atë grupe pa ta formu fillimisht me do shokët mi, edhe e pa ta bo një kong ku shumica shokëve të mi nuk e pritëshin edhe nuk e besëshin që bën me qenë kong e mirë. Mirë po që konga pat sukses edhe mandej fillova me do shokët me Metin e Energy Bandit, me Ilir Bajrin edhe me thjesht e incizum një album, unë i pata komponu krejt kongët, i pata shkru tekstet në 34%, tekstet tjera mi ka shkru Mitat Sadiku, se në falenderoj dhe përshëndes. Edhe thjesht e bona një album në kohën matë keqe. Vitin 98, po, vitin 98 ka dollë albumi, mirë po unë e kom fillu 95 me atë, e kom kryu atë band. Kështu që aty ka pas kanë kurs është editu, kurs ka dalë në trek, se edhe koha ka qenë jo, edhe në basë luftë që pa ta po vetëm një koncert të krejti ati albumit, fatë këtë cishtë është gjiru në KTV edhe e kanë hup atë qirim KTV ja e kom kërku, po e kanë hup. Kështu që mandej kom fillu dhe ju marrë vetë si babuka dhe veç kom kryu kong, mandej pa ta bo makijaton e shumë kong tjera. Mirë po u pa ta tërhek prej komponimeve të mija, sepse në studio është shumë punë e fështirë edhe unë jëmë njeri cili ma shumë nuk mu i mendajt një dhumë, ma shumë jëmë jashtë e përmenda si në sport. Wow, që kjo pizojmë këtu me seleksionin 039 vitin 1987 bum festival. Do më thonë, unë kom qenë, ma se veç përsho këtë fotografi, kom qenë shumë grupe, mirë po grupi im kryesisht me cilin kom incizu album në atë kohën 87, 88, ka qenë seleksioni 039. Thot me ta, keni pas një bashkëpunim më gjatë edhe keni incizu këngë më shumë në atë periudhë, po i kujtoni ndoshta ato koncertet e juaj atë para, paraqitjet e para, ato emocionet e para, duke marrë parasysh edhe barën që e cekë që si instrumentist e keni pas gjithmonë edhe atë barën se me mbajnë ndoshta dinamikën e grupit gjatë një koncerte? Po, adin që duhet me cekë që unë kom qenë si muzician për foli si për me kuptu publiku, si tupanxhi, si baterist, si daullist. Unë kom qenë i angazhum shumë, sidomos po flasë në vitet 80-ta edhe 90-ta me krit grupet e Kosovës. Ane më thonë, kom qenë në Gjurme, kom qenë Minatorin, kom qenë me në gjatë Maturin, TNT, kom qenë me Telex, kom qenë me... Dhe më thonë, me kretë qka, po më dojë, kom marrë pjesë me ta, si dramer. Për mu, gjithmonë ajo ka qenë e letë dhe knaci, sepse paga shumë, atin kur e do një sandë, ndo këtë, ure, kur shkoj me bo muzikë, po flasë që ato që mund pëlqenë, se ka raste që nëse... Atëm, kishë me qenë fështirë për mu me shku në datë që me bo muzikë. Për më thonë, duna mu kjarëcu. Arcuja, orë që pëse e bo një muzikë të cilën mundet me bo gjithkush. Ose nuk o vishë probleme a mundet me bo gjithkush, po e bo në vishë për pare. Për më thonë, nëse unë e bojë një muzikë cila, jo një muzikë, po nëse jo me përshamull me seleksionin, nëse jo me bendet tjera të cilat bojmë paka shumë jazz edhe ku thjesht e ipet muzikaliteti, dinamika,
njohuria muzike, ku, e muzikës ku, ku thjesht ti knaqesh me, me se cilin, jo vetëm pse kemi marë paret. Une shumë shpeshe bëj pa pare. Apo kuptan, dhe më thonë muzika është profesion ku për neve instrumentalistave që mirem seriosisht me, me këtë profesion edhe sot, se për rol ka instrumentalist në Shqiptari që i ka kalu 40 sa vjetë muzike është ushtëran pra. Ato, adin, është, jo mi sigur që shumë, shumë rol, se kur i kaloj njerëzit, pritojnë më marë më ushtrime, se knatësia, knatësia hum, dhe më thonë, adin, ajo kalon në një farë, në një farë monotonie, ndërsa të të kush. Kështu që për mu ka qenë edhe është, gjithmonë knatësi, sepse e një edhe knasë në të e ndigju. Po, periuda e provave krejton ndoshta në ato kohët më të vështira, kushtet, sigurimi i instrumenteve, sa ka qenë i vështirë fillim? Ka qenë shumë vështirë, për shembull, nëse ka qenë vështirë me pas instrumente, unë s'kom pas instrument fillimisht, kur kom fillu më marrë me muzikë, unë kom ushtru në Jasteka. Edhe i kom vendos, si me thonë, e kom paramendu një drum set, një instrument, edhe i kom qitë Jastekat, edhe i mulë qështu, kom qitë një qitë, edhe e kom paramendu që shartë edhe kom ushtru, dhe me thonë, një vit kom ushtru një Jasteka, se s'kom pas instrument. Mirë po, ajo nuk, një njeri i cili, apo një instrumentalist i cili e donë një instrument, për to nuk ka bariera, nuk mundet me ndohë, sepse veç dush me dirë. Kështu që kemi pas instrumente, por nuk kisha me, nuk ja vlen me e cek, ose me u arsuetu në diçka negative. Kurse si, ajo që aja vlen me cek, ja vlen që në kohën kur na kemi incizu radio televizionin në Prisht, radio televizionin Prishtinës në vitet e 80-ta, me gjitha atë, neve nga u ka një apë mundësit. Shumica e njerëzve thojnë ato kanë qenë kurte, jo, kështu. Me gjitha atë, të e marë parasysh pozicionin tonë politik, në atë kohë, në ishë Jugoslavi, na së paku kemi pas mundësi me incizu diçka, se kena mujtë asë që ato me mësë me pasë. Dhe më thonë, kanë qenë kurte të okej, ki mujtë me incizu, na kemi qenë paka shumë t'izolum, mirë për me gjitha atë, kemi mujtë me ebë diçka, kemi mujtë me shku në studio, ja vlemi përmend në atë ko producentat të cilët neve nga kanë dimu, atë janë Fadil Dragaj, me Di Bajeri, Indjeri, do më thonë njerëzit që nga kanë jep neve mundësi me incizu që akëm pas qef na. Edhe nga kanë jep mundësi me kriju një sound, një produkt të ngjyres muzikore të cilë na kem djesht me bo. Edhe na, ato që kemi desh na me bo, ajo ka pas ndikim për një kulturës amerikane. Na kemi bo këtu diçka si me desh me bo për trekt Amerikës. Sepse kemi qenë thjesht influenca janë muzikore ka qenë që ka arë prej Los Angelosit edhe për New Yorkut. Edhe ata neve na kanë mundësu, se paku me qenë studio, me ushtru, me përmëndej me hullum tu për me mujtë me bo një sound mirë. Nuk kanë qenë kushtet ideale, po ka pas kushtet. Apo dhe nuk kisha me arsuetu diçka që s'ka pas kushte, s'ka na mujtë me bu. Ka pas kushte. Për një njeri, apo për një njeri cili e donë një profesion, s'jon me rëndësi kushte, të gjenë rrugën aji. Jo në bo kushte, po, qështë të qoftë? I bon kushte të vetë, më në thashë, unë kom ushtru unë edhe sot për shkak të pa mundësive që t'kemi me pas dramsetin edhe sot, isha si Jastekat, edhe ushtroj që aty në dhomë, sa me provu diçka, më ndaj shkoj në studio, i provoj, edhe ushtroj që të ushtroj. Dhe më thonë, njeri gjithmoni i duhet dëshira dhe vullneti, jo instrumenti. Normal që t'vyn instrumenti, për tash instrumente ka shumë e pak instrumentalistat mirë. Po e komentojmë këtë fotografi bashkë, një fotografi? Po, këtë jemi me Teleksat edhe Eliza Hoxha. Raporti sot me Elizën edhe me krejtë... Raportet i këna fenomenal, se Eliza është një person i cili pavarësisht që është person publik momentalisht politik. Eliza ka qenë edhe është një artiste, kësha me qytë një gangtare, e cila ka shënu një periud shumë të rëndësishme. Si pëzojmë të leksat, mirë po përflat njerë për Elizën e ka në atë kohë, në vitet e 90-ta me Enis Prisheven, ata kanë bërë një bumë shumë të madhë, kulturor,
sidomos në sound, në përmjet e Nis Prishevec, edhe në ide të Elizës. Albumi Elizës është një ndër albumet më të mira që ka dalë Shqip në njerë në produksion edhe në muzikë. Kemi raportet fenomenale, ndërsa Sad Jakupi, këngëtari, është një ndër, vëjmë me thonë, këngëtarët më të mirë që kemi pas shqiptare dhe kemi. Edhe ka qenë knatësi me bashkëpunu gjithmonë me ta, edhe është knatësi, mi kemi raportet fenomenal me krejt. Raporti i muzicientëve të mirë, gjithmonë raporti i mirë. Raporti jo muzicientëve të mirë dhe raporti muzicientëve të mirë nuk është i mirë, sepse nuk kuptohet pëquj niveli edhe nuk respektohet niveli i djenis, po respektohet niveli i interesit. Dhe më thonë të artistat që e kanë nivelin e nalt, apo pëquj që janë nivel profesional, virtuaz, ata shumë shpesht e na nënçmohen ose thjesht nuk vlerësohen në kuptimin material, edhe që aty mundet me mu bo një krash në kuptimin ku dikur të abonet, po më interesant që ti i ki që ka shpare me një kongë po ali dhe lem rahat po arzote. Më ndonë instrumentalistit mirë nuk interesant shumë, ma shumë interesant vera jote artistike, sepse normalisht që ti duesh me jetu për i t'i shkafit. Që këtu jemi mi gjenin, kjo është Gzim Bojku në mes, një ndër njerës të rallë të cilit e ka shtu jazz muzikën në Kosovë, që do mos në Pej, ku sot është një pjestari cili ka, është në grupet matë njoftuna të Facebookut të jazz muzikës, i ka mbi 40.000 albume të jazz muzikës, mi gjenin e kom shak, kom qenë grupë me ta, mi gjenë Kilmendin, vitet të dheta, kështu që prapë pëthëm me instrumentalistat e mirë dhe njerëzit e pëquj pak a shumë që njojnë historinë, që kam pak kulturë, pëquj intelektuale, ata mire në vërë shumë letë, sepse gjithë kush duhet me ta që mu përzojnë punën tonë, si gazetare, nëse e udheqë një emision mirë, nëse ki musafirët mirë, nëse emisionet tuja kanë përkushmëri, adhe njerët vlerësojnë. Për buka ishte shumë knajtësimet pas në studio, falimderit shumë për kone dhe për krejt këto detaje që i ndajtët bashkë me shikuesit e emisionin Fundjavë. Falimderit edhe juve, falimderit në ftesën dhe i përshëndet shikuesit edhe krejt njerëzit që nga kam përkroa dhe rishat. Knajtësi. Të dashë shikues, pas sa e bisedi në studio, është koha të kalojmë në rubrikën Ferm, ku do shohim bashkë se cilin fermeri ka vizituar edhi sot. Janjeva, një fshat me një histori të pasur dhe natyrë të mrekullueshme, në stinën e vjeshtës, ofron një pamje të paharrueshme. Në kodrat e bukura të Janjevës, kohën më të madhe dhe të ditës ka vendosur ta kaloj Fatmir Isufi, një fermer që me pasion dhe përkushtim kultivon një ferm me dele dhe dhi. Jam pi thmijes në këtë ferm, unë e kom desh këtë ferm gjithë dhe kom loni ku si u mirë me këtë ferm, po mu s'ma donë t'i tërkom veç kjo ferm ma donë. E për që ta unë jam vëdus që të marë me mojten edhe me jetu edhe vetën, veç me mojt këtë ferm. Qësh ke vendos për me e bo këtë ferm? Po kom vëdus me mojt firmën tem që mësë me shku dikun me boa në dikujna pëntur, mu më grohë dikush, pa mire mojt firmën tem edhe pse e kom pak larkë, nuk e kam pse smërzit në pikësaj punë e kërë. Unë e duën, për gjithë qështë pithë mije se du këtë punën e fërten. Gjithë ditën e ke këto e kalion? Jetoj pisë sahotit 8 vijen, teri sahotit 10 mramis, jem këtojen. Gjithë ditën këto, qka bëm pra gjithë ditën, tregon pak a shumë? Ta është i marë i shlojen, dalë në shota, i shlojnë në përmalë, teri sahotit në shtotë nuk i bijen, shtotit i ngujoj, tani i drejtoj ase i mjeli, edhe kanë dhe të ura hecë i pishpijës. Delet e dhita i konsideron si një burimi për hershëm i fuqis dhe shpresës për të ardhmen,
duke mbushur fshatin me produkte të freskta dhe të shëndetshme, e jo vetëm kafsh. Po verës, për momentin i nxjerrë 60 litra verës qumsht. Qitash dimnit pak ma, qit vjesht pak ma pak, 20-18 që atë stilën, a verës 60 litra i nxjerrë për deleve për dhile. Kur që të vjetë i kombo një këci nuk e di shkoshtë. As një herë s'ke marë, as një herë s'ke smu? As një smu, një grëpë në ashtu më karohen, po rrëtë me thonë që kumë rejtë juve. Jëmë qumë një herë, jëmë dollë në bjesh, e kumë kalu me tu, si mës me pas kërgjë. Fatmiri tregon se pse këto dhi janë më të veçanta. Qka dalojnë këtu nga dhi të tjera, ndështa që i kanë fermer të mshatë në atë të në? Po ato dhi nuk bujnë të nëse është pak bjesh ke modhe. Edhe nuk ndrejojnë këtë bjesh, se më njëherë i rrug një smuja, dishka smuën, kërlemenën, se fëtëfti nuk e dojnë ato. Ato veç e dojnë mrena, në shtovë. E këtu e dojnë që në të bura, ku me ditë sa modhe, këtu në kodohës dojnë. Do më thonë, po thu që në 400 e vitit këto dalin me kulos, edhe në verë, edhe në dimër, edhe në pranverë dhe në vjeshtë. Atëre, qka bënë më ndryshën dhe shta kulosjen, në atë rego ma shumë? Po kulosjen, zdo me mente maran qumshtin ma mire në rejtë qaja dhe i që janë kulos. Aja nuk e ko qumshtin e fakultetën aja në film që është, mrena që nuk shluhet kërë. A kja ko gjithë qumshtin ma të mire, ma ase për që ta unë i duke të dhe i fërten. Se i dënë katëshëm? Se i lidhen me to katëshëm? Jam i lidhen se unë e pëtynë vjetë gjallon, e tjetër e dhëdore nuk kam, veç me to mirëna edhe pëtynë vëhone. Asë nuk marë për kur farë shtetit, nuk marë për asë në së vëzrihune, asë kur gjohet që, veç si vjetë i këmë shtije në listë, se te si vjetë që 4 vjetë i këmë kënë listë nuk i këmë shtije. Me qëfar qmime e shetë qumë shtenë? A the që ka kërkesat shumë ta, te qësh i ki i qmime? Unë i kom mishterien e me që i qaj në përshpihja, e shes ka një gjysë litre, po e shes me shumicet. E shes të edhe djothin e përfraju vetën, edhe djothin e shesën shpevin ma mori mishteria, që shtu i jesë, për qëtynë u jesë gjallë. Historia e tje jetës është e vështirë, momenti më i rëndë për të mbetet humbja e babait, që për Fatmirin mbetet i shenjtë. E moj men se mu më kalonën në 17 vjeqë. Edhe e moj men që i nga morë gjithë me qitë punë, bob e babgjësh, gjithë qitë punë e këna mojë. E që ta e në tani, edhe one edu këtë punë. E man men, ndështëta bisedën e fundin me babën, që ka të tha baba, ndështëta para se me ndru jetë, që të ka thonë Fatmir, edhe a e ke me ndu ndë njëherë që sot ki më gjindë njëtën pozitë në farfon me si baba, tu e bot njëtën punë, qështë e ke, qështë ka manë menë nga jo periud? Ju, a i su më ka se, më ka thonë në biro graj shkollës, po në shkollës si këmë groheqë. A i më ka thonë graj shkollës, në leje këtë punë, se në ashtë të sunit delë, fakë, po në nuk këmë deshë me shumë shkollën, veç klasën e dyte këmë të kryne. Ma shumë nuk më shku asë një jetë. Po pëse Fatmirë ndërprejve shkollën? Ishin kushtet apo qkat? Ishin pa kushtet lekësht. E tani u dovke se unë jëmë kom për djemëve maj molli, a për mutrëve jëmë maj vëgli. Edhe jëmë dovët migra o vetë me punuën, për me për u idolën të shpia, se babën e kom pas smutë mëti, gjithë, ku u koni smutën. Edhe tani jëmë dovëtën migra punës me punuën, mësë me shku në shkollet. Se ja shkolla, ja puna, dyja së një dalësha. Fatmiri thotë se një natë e qetë u këthyë në maks, kura i pa flakët që përfshin fermën e ti, mendimi se mund të humbiste gjdo gjë, kafshët, strehën dhe të ardhmën e ti, i rëndojnë bi shpirt. Kërë më ka thirë një shakë, ka honë molle dhe Fatmirë, se të kanë kohë shtolla, këtë me atë deli. Kërë më do, e këmë që gruën, më ka thirë gruja, tha molle, tha se veç qishimi, kë ka rëgë, tha goti, pas kam rrë dhe të shtolla. Kur dole ishin konë një policë, të asha i ke tregu, thash, të e thash, a i ke thirë zarfikë, të tha, po, tha, po, senor, thash, që so kanë dohë, këtë që dy orë më kanë thirë gjinja që kanë dohë. Thanë, po, po, tha, tëjtë vinë, thash, tëjtë vinë, i këmë thironë, e tha, për 10 minuta, e mbo, edhe një orë tjetër, të e në orë, veç u shkremu aja, shka kina mujtë me dore, kina shimën, që mësë më rritë e shtoha. Firmën e ndërtoj,
por banesën e shiti. Se shite banesën edhe investove në këtë firm, e ndështë ajle vetën pak sa keq. Qka ndodhi? Po, nuk mujta me jetu se unë e këm desh këtë punë gjithë. E mu kje punën më ka, shumë më ka mungu se këm shqit, për që ata të një më që këm shqit banesën, edhe i marrë në qitë punë e këmë fisu. Se unë e nështi, kullëm për mi veti, s'ka më lo, të mirë, po qitë punë e duhen edhe të në kismet edhe kullëmin e bëjë. Po besëm veç i kef, i ki logaritë tua, i ki para logaritë tua, qka po dënë me e bo, ndështa, a ke pas para gjukime, edhe nga Janjeva, nga njerëzit një Janjev, pse Fatmiri me bon këtë punë edhe sakrifikon ka shumë për dashuri, për baktit? Jo, së më ka atën se unë jam pak si në skate, ke pos skate Janjevës, edhe së këm pos dollë një atën, së kam farë, vesh me doje me sebej për qështë që jena, se jo, kjo punë si ka më gëmë kërkojna. Se për bënë, asë tek së më ka thonë kërkosh, veç unë e pri vetë vetit, unë e këmë desh këtë punë. Dhe. Ani pse në Bjeshk, Fatmiri është i regullt në rjetin social TikTok, duke u përshtatur kohës moderne. Qysh ka ardhë ideja e TikTokut, pse ke vendosur me hap një faqen TikTok edhe me... Jë më konë një falku si adhen, jë më konë si kumë lu në TikTokën, si rinia që po luinë, po tani unë e kumë lu në atë luaj edhe veç kom qarë baktien mi shtin në për të. A hën live me baktit? Po, jë më hien, po që ta shikon ku jam se unë i kumojten, e po që të ku ju mura, që të i kumojten, aty këm posi internet në stop edhe jëmë hinë me të në live. E ta shkohen, nuk hinë se s'këm live, veç kur dalë në për... Qka të thëjshin shok të shocet e TikTokot? Nda shtë edhe njerës pa njohon, cilat kanë qenë komentet e të në kur ti ke folë për baktinë dhe blektorin? Jo, ju ka duke interesant, adhen që ku a ju të pëthojnë që mirësh me të në... I kina po veç 2-3 vetë që shtë që mirën me të. Po, a ke pas shumë shikime? Po. Dhe nësa ka shku në shta një live i Fatmiret? Po ka shkuën, një ku ka shkuën të 10.000 të ashtë ju, nuk kam shikime, fërë se unë si, fërë dhe që i saherë dalë në për Livodhe, që shtë në për Ledina, kam qëmë jo bo një kamerë, ta një mishtinë për live. Por vetë sajna, gjatë gjithë kohës të pamë që ti ke ishë që rumë nga Kali. Kali në ki gjithë mund pjesë të pandashme edhe adin që kam lea për shtypje, se jetu e praktikuat formën e vjetër të uthtimit me Kali në përbjesh. Po, une me Kali jëmë gjithë mund, se une me Kali i ruj, me Kali shkojnë shpe, me Kali vite të, me Kali e që i tomlin kejtë me taj e bëj punët. Që traktori o këtë të nejtë, kur se lejzi, vështë që unë vëjë një livrem, një dishka, që atër e lejzi. Me Kali, me Dele, me Dhi, Fatmiri gjenë kënaqësinë e shpirtit. A i tha se firma ati u bë një simboli i qëndrueshmërisë dhe shpresës, duke dëshmuar se ndonë se ushqimi u dogj, forca dhe pasioni i tij për jetën mbetën të paprekura. Të dashur shikues, duke shpresuar se po kaloni çaste të bukura bashkë me emisionin Fundjavë, është koha të shkëputemi për disa minuta marketing, por ju vazhdoni të qëndroni me ne. Sapo i hapi syt e shoh që mund të bëj gjithçka. E di që mund të arrij notat më të larta. Mos u brengosni për mua, e kam të gjithë nën kontroll. Unë jam më e fortë se sfidat që më presin. Familja më jep kurajo dhe unë e kam një qëllim. Unë nuk heq dorë. Unë mund të bëjmë gjithë shka që unë ndrej. Diabeti nuk ndalon ëndrat. Fëmijët tregojnë se asgjë nuk mund t'i ndalë ata. Për çdo shishe ujë rrugove që e bleni, një cent do të dedikohet për trajtimin e fëmijëve me diabet të tipit 1 në klinikën pediatrike në qendrën klinike universitare të Kosovës.
Duke shpresuar se po kalon një çast të bukur bashkë me emisionin Fundjavë, tani është koha të ndjekim një histori të përgatitur nga kolega jon Tina Zogaj. Kome emocione, kur më dorës kome një letën, se a ditë kur më dorë, pe nuk shishit. Sa që më dorës kome harrua, ta shku shkoj, shkoj e puthi, A tokë, të parë të mi kanë bon, edhe në lufta balkanike, edhe në luftën e parë botnore, edhe në luftën e dytë botnore. Në tona lufta të kohën luftua për shtirimin kombëtar. Që 5 breza, nuk di më atë e për, që 5 breza na bojmë luftë për sotën. Kur jëmë konë beqarë, kur jëmë konë i pa martuëm, kur kom jetua si kur shpenin në malë. Ditë matë mira i kom pasë. Kur nuk e kishte imaginuar se vitet e tij të pleqërisë dhe në të vërtetë gjithë jeta e tij do të ishte në fshatin e qetë Dobrush të komunës së Isogut. Megjithatë, i rrethuar nga natyra dhe shtëpia që ka ndërtuar Riza Buçaj, Gjenk Kënaqësi. I lindu në nukshisht të malit të Ziu dhe timi ti në Kosovë, i është skalitu në kujtesë si një nga vështirësit më të thella të eksistensës prej më shumë se 8 dekadash. Come emozione, kur më dorës kome një letën, se a ditë kur më dorë, pe nuk shishit. Sa që më dorës kome i harrua, ta shku shkoj, shkoj e puthi, A tokë, më më falë në emozione, e puthi tokën, ku më kanë letë mitë, ku kom jetua. E këtu ku jë marë, babën të me kanë shtinë në drinjë. Drinjë e kini ngatë, e kanë lidhë me që ka drinjë, e kanë lidhë në drinjë barë, e kanë majtë ka disa sa hartë, e kanë shuan stacion në zimë, e opet e kanë këshuje edhe në qatë të kushte ka rënua 77 vjetë. Edhe më ndekë para 15 vjetëve, 17 vjetëve. I detyruar të largohet nga vendlindja, dhimbja e mërgimit të vazhdonë sepse rjedhja nga një familje patriotike, thot se mbajti fort të lidhur me historinë e të parëve të ti. Jom nipi i Zymër Maliqit, Zymër Maliqi o konë gjalli i Kajgallit. Kajgallja o konë heroina evropiane, se 7 shkje i ka presë Akicë në këtë në luftë në Këshishit, 1879. Dhe në klasën e 6 që më rritën në Këshishit. Në atë ko, ishë Jugoslavia e dytë, kje dalë për Ilkure, bënë kje tërtura, bënë kje presionën shqiptarë, bënë kje edhe katuni, unanimisht e ka marrë në ndimë, mu shpëngur për nuk shqishit, nuk ke mujtë më më jetua. Edhe jem, që e në konë Moskuj për mi 15 vjetë, edhe do gra, Beke Malicia, vajta që sa ka i galës, me parti atonë fotografi me shalë, me tishti thua burro, një ndalë dhe në malë tonë, një ndalë dhe në malë, onë dashë me dalë kacak, dhe dini kacak ka të më thonë. Se, ndërko, mali zi ka njështë që ishtë ngua presionin bi shqiptarë, bi ne dhe edhe jem ardhe në Kosovë. Jem shpëngur pej nuk shqishit, pej plave kusi edhe jem ardhe në Kosovë. Kur jem ardhe në Kosovë, ne kanë pritë edhe ma keqë. Edhe ma keqë ne kanë pritë, se jem ardhe informatat pej mali zi, kush jem, qëka kemë bon, gjatë tëna luftave. Se të parë të mi kanë bon edhe në lufta balkanike, edhe në luftën e parë botnore, edhe në luftën e dytë botnore. Në tëna luftat kënë luftua për shtirimin kombëtar.
me që 5 breza, nuk di mua të për, që 5 breza na bojmë luft për sodën. Ta 10 vjeçari kujton se si shqiptarët i pritën jashtëzakonisht mirë duke gjetur përkrahje në çdo fushë të jetës. Kur u fjala për shqiptarin, që ne kanë prit shqiptaria zotë që i bëjë koftë Kosovën. Kosova është temeli i shqiptarhonës. Këtu jonë tona meritat, tona u takojnë Kosovës atë ne tjerve. Që kanë bonë? Kur je marrë për atjejt, ne i kanë shua banesat, ne i kanë, ja u kemë zonë fakultetet, ja u kemë zonë shkollat fillore, ja u kemë, ja kemë le tokat e tyne që kjo toko e mavrëgjve, ku jo mune? E kemë le tokat e tyne për një kapsat bukë, se nuk o dhim shkive toka shqiptare. Edhe kur nuk ka bon vaki, më thonë, pa qyre që ka po bojmë na. Ju nërë pej Shqipnije, ju nërë pej Plave Gusije, pej Macedonije, pej tona viseve të banume me Shqiptarë, ju nërë në Kosovë. Për tonë neve kanë gjithë strehim, ne kanë pritë, ne kanë shkollua, ne kanë edhe t'i numrova parë që ka kanë bënë për neve. Historia, veç përgjithit edhe matë e ka me vërtetua kush jonë Kosovartë. Kush jonë Kosovartë? Populli, pjesa me dërmuese e me mira pjesë e shqiptarhonës jonë Kosovartë. Edhe pse unë e malësorë, po nuk kem shefi vërtetën. Ata jonë... ata lidhen me këtë përparimin e shqiptarhonës. Dukagjinje, Izbëlletinje, Renë mësë me ti nëmrua, Ali Bajrektarje, krejt ata njerëzit e mej, Haji Zeka, asi, krejt kanë bon shumë për njerëve. Jetur thotë se ishte gjithmonë për shkollem dhe arriti të realizoj ëndrat e ti duke përfunduar dy fakultete dhe duke qenë pastaj funksional në shumë dëtyra deri në ndalimin prej pushtetit të huaj. Unë e kom të kryem dy fakulteta. E kom të kryem fakultetin ekonomik edhe e kom të kryem fakultetin e turizmit. 69 në Henes. E kom punua, jëmë konë, mas pajta kom nujtë që të një stokë. Kryeshe për ekonomi, atër jëmë konë drejtor një ndërmari e Radusa, atër jëmë shkua pe artyzën Prishtinë, jëmë konë drejtor i industrisë, materialit, dërtimor për keqë Kosovë. Shumë ko. Drejtor i industrisë, materialit, dërtimor. Kom pasë kushëri sa mi punëtorë. Edhe komënej arty dej që i profesor Gorani ne ka thirën në Greva. Edhe jem qua në Greva, si jem qua në Greva, shqirë ne kanë hekë. Jom i përndjekun politikisht, për shkak që ndimeve mija ndaj sistemit monist Srbo-Slav, Jugoslavia e dytë, unë kanë përjashtua pej partije, pej pune, disa herë jom koni përjashtua pej pune, veç i kom pasë qëndrimet e mija anti-Jugoslave, anti, nuk më kanë përqyve mua ato që ka bëshin ata. Edhe kanë bon mua qëmos kanë bon. Më kanë maltretua, më kanë maltretua familjen, gruën më kanë maltretua ku ka punua. Ishë Srbëslavia, se gruën ka punua në Fritaj. E qështu që shumë kem hjekë. Shumë kem vjekë, me forë me juve, me orë nuk mundim këtë dëvërtetën mjau ka dhua, qëka ne kanë bënë, qëka kem vjekë, qëka kem vujtë. Por asgjë nuk mund të përmbush të malin që kishte për vendlindje, një kujtim që e përcoli vazhdimisht në çdo etapë të jetës. Më të shtiri të kur e kom shua vendlindje. Vendinje nuk e kom shua, e kom përjetua shumë shtirë e kom përjetua. Edhe sot e përjetoj,
Edhe sa herë shkoj, shkoj e puthja atë tokë. Si që si une. Edhe këtë nuk si qartë, më bojnë gjashim si une. Se s'ka gjo ma ushtire në dy një, se me lëshua dhe në linjen. Se na aty kemë rënua shumë vjetë, kemë rënua me sheku, e kemë vjetë në internet, edhe par tanë, para nukës, që se kanë pasemnin, se nukëa o konë gjalli nikës, nukë nika, sankë nika, kë drel nika, dy tretat rrugovës jonë lajtë, jonë në këshyqanë, jonë rrugovë o konkret malë, ka njëse, nuk i ka zonë në këshyqi, ka njësë me prej malin, edhe kanë mirë kompira, kanë mirë lelp, kanë mirë, edhe kanë njësë me formua iherë stanet, stani e dinë që kanë të barni, stanet kanë njësë me formua, atër ma vojnë e kanë asi, e kanë banua këtë rrugovën, a dy tretë a jonë lajqë. Krijoj familje, por mban mend se aty nisëm për gjithësitë e vërteta, sepse një gjë nuk mund ta mohoj. I kom dy djelë e dy vajza. Kom nisë, si drej riu, më i stabilizu, më i knashu një njerë që më konë, ku jë më konë beqarë, ku jë më konë i pa martuëm, ku kom jetua si kur shpenin në malë. Ditë matë mira i kom pasë, si une, si tje, si këshoku me këton që po punone, njojtë, ajo, dhenë për këtë njërzimin. Ato që ato vjetë dhejtë martohet njëri, ato normalë, si knarësia nuk onë të fizua, po bënë vaki edhe onë rritë, kur kom kijua familjen. Kur e kom kijua familjen, se familja onë shajtë. Familja ti je nën vetë, e din vetë, familja është e shajtë. Edhe pensionimi ishte një periudhë e vështirë dhe as pak e mirë pritur, por jetesa në Dobrushte i Stokut zbuti sa do pak këtë sfidë. Edhe atë shumë vështiri kom përjetua. Shumë vështiri, se jëmë konë intelektual, nuk kom mirë une me thonë, po jëmë konë intelektual në të kokoja, me bagajë, ko gjatë marë. I kom pasë kryë më dy fakulteta, i kom pasë, i kom udheqë organizatat, i më konë drejtër bankave, i më konë drejtër ndërmarjeve, drejtër industrisë drunit, pyrtarisë Kosovë, kom punua punë mamë për gjithësi në Kosovë. Në thoi që në tokë e mirë, ka ujë bolë, ka arsina, nuk e kemë pasë qkelu në Kosovën. Ne në ujaj kësë jo qashtu, edhe nuk e mujtë me jetu aty as 45 vjetë. Rrugat që tu, as ka pas rrugë, as ka pas shkollë, as ka pas shqitore, edhe jem dalë që tu se bet rrugë, se bet... Ta këtu jem ma mirë se mirish Dushit, ose se mirish Tirane, ose Prishtine, ose shumë o veni mirë për neve, ne ka pëlqyje. Lidhja mirë me sheher. Mirë po, kjo nuk ishte mjaftueshme ta te i kaloj dhe të regon se gjeti një pun tjetër vetës për kunder viteve që kishte mbushur. Shumë ko kom lezua, atër ka një struni mësme krye funksionin e duhun. Adin e lezojsha, po harrojsha ka diqka. Edhe i marrë me bakti. I kom pa bon 100 e diqka ljop. I kom pa bon 100 e diqka dhi. E pasha qatë jetë. Jetojsha që që vjetërën, mjedisë të mollit, knojshin zojtë, lulla në tona onë. Edhe mua më gjojke që më kanë dalë kratë. E kom pa kësyrë vetën në rini. Adin, me kësyrë tamë. E kom kësyrë vetën. Se më ka pëllqyrë ajo jetë. Se kur plakët një ka qefë, me koni vetë muë. Ka qefë, mos më përgjë shumë. Mos me jetuar një qësi nivel më të naltë.
Me sistemin atëhershëm që e quan komunist, të mban mend që rinia më së vështiri e kishte të mbijetoj. Ai sistem u kon sistem monist. Monist do më thonë ju e dini gazetar se i kini paradjeni edhe e njeni opinionin e njeni. O kon sistem monist, o sistem i gabuam, o kon kanë kalua disa fazë pe feudalizmit, kem kalua në komunizm. E kem ka përtyje socializmin, e kem ka përtyje disa sisteme, e jem hin mrapsht, jem hin në komunizm. Edhe ka ndodhë, që ka ndodhë. Për shkak që aty në pasojave, o shkatrua Jugoslavia, o shkatrua... Në të kushte nuk ka mujt me ekzistua Jugoslavia. Nuk ka mujt me ekzistua. Se qa që jonë konë të staru me kombër dhe mjedeti, qa që punua keq, qa që punua edhe... Ka ndollë që ka ndollë. Ndërsa sot, ditët e Riza Buçaj kalojnë duke lexuar dy libra që i cilëson mjaft me vlerë për mësimin që dhurojnë. I lexoj se e kom gjithë vetën, këto dy libra kanë vleft të mëdhe, vleft pa që mushme. Bile nuk din me e do cilën është me vleftshme, a me vleftshme Kurani a Biblia. E i lexoj, i kom lexua ka dy herëna, edhe nuk kom mujt me kuptua sa duhet. Qa që jonë shkrua me fjallor filozofik, qa që jonë shkrua me mënyrë, me nivel më të naltë, që edhe zërë edhe me i kuptua. Për mua bojnë knasësi, se e kom gjithë vetën, unë e s'kom qef njerëzit mu udanë në përfej, s'kom qef, kom qef me konë vetë shqiptarë, me konë shqiptarë, nuk kom qef na shqiptarët jem da në tri fej, o në mishë në kanë bërë ato, o në mishë në kanë da, se na jem vlazen, unë e gjallit të kalë dhëva, por gjallit ja kom qitë emnin kishtërë, Nuk ja kom qitë, edhe atë ditë kër ja kom qitë të emnin, jem konë ma i gëzuoshim. A fejnë nuk ja ndroj, ashtë nuk e ndroj në dy një. Por të ardhme në Kosovës, së rinin, e shen një tragedi të kryuar dhe që për fat të ketë si pas ti, vazhdon vetëm të thelohet. Tragedia, ajo është tragedia e popullit shqiptarë. Ajo... Ai që i pebon jara bil kur dit më shpart, kur këtë dyrë më se gëzoft. O bo, edhe një tragedi që thash për atë në të pashme në tragedi, edhe kjo tragedi pak më ronë se ajo e para. Më afshtiron që ju ndalë rinia se që ne kanë vra 10.000 vetë. 10.000 vetë ne kanë vra, populli shqiptarë, është nona shqiptare jonë të lindrune, Zotë i ka falë, e duen rodin e vetë, e duen frutin e vetë. Edhe, a kjo që jo dalë rinia jashtë, o bon, tragedi e kombit. Kjo tri herë ma luft e modhe, se lufta që ne kanë vra, që kjo lufta a funit. Nuk di, o bon, fajt madhë, i kanë bon përgjesit, unë e ti si kemë bon, ata i kanë bon, nuk kanë marrë masa, o dasht, ka pas masa me marrë, me nalë imigrimin. Kanë mujtë me nalë, me shumë masa ka pas me nalë. Po, nga të rohë partijë dhe me vetë, unë e lirisht flasë, kur flasë nuk kom dertë, si dikush mu tute, s'kom qka mu tutu në pejtë vërtetës. U
rikthyem në studio të dashur shikues, tani është koha për një tjetër bisedë dhe është kënaqësi që ta kem të ftuar sot Brunilda Gjurrën, me cilën do të flasim shumë çka për pasionin e saj për vetura, sidomos. Brunilda, mirëseri dhe kënaqësi me të pasë në studio. Kënaqësi është e imja. Faleminderit për ftesën. Sot e diel më të mirë, e kemi moti sot për me dalë ndoshta për ndonjë gar. Është moti përshtatshëm? Po. me sa shihet që nga mëngjesi temperaturat janë të përshtatshme për gara dhe sot do të jemi në Prizren. Mm-hmm. Atje do të mbahet gara e fundit të sezonit. Dhe shpresoj që siç jam mësuar të triumfoj edhe sot të jetë një ditë e tillë. Si gjithmonë. Sot po përmbyllet sezona, do të thotë me garën në Prizren. Po. Si ka shku kjo sezon për krejt juve garuzve? Unë jam fokusuar vetëm njërën disiplinë, mm-hmm. në këtë disiplinën në autoslalom, me vetura, me djegjet brëndshme, duke qenë se edhe është edhe disiplina tjetër me vetura elektrike, por këtë sezon nuk kam marrë pjesë aty. Deri tani jam bajtur tre gara, nga tre gara, dy herë jam në vendin e parë dhe njëherë në vendin e dytë, dhe gara e sotshme është vendimtare për kampionatin. Thot, kur është zakonisht kjo sezona e garave, varet edhe prej motit? Zakonisht federata mundohet që t'i përfundohet deri në fund shtatorit, por për shkak të motit që mund të jenë temperatura shumë të larta ose mund të ketë rreshje shiu, zakonisht në të tilla raste i shtym për motutje, por gara e fundit është caktuar që t'jetë këtë fundjavë. Sezoni ka filluar që nga muaji maj, ose më saktë fundi prillit, me garën në Ferizaj dhe ka pas rreth 20 gara në kampionat Kosovës, në disiplinat të ndryshme. Dhe kjo do tjetë e fundit dhe përmbyllëse dhe se cili ka kalkuluar në një farë forma se ku është me pikë dhe do tjetë një garë shumë e fortë, besoj. Në Prizren po e përmbyll sezonën, po kime pas edhe udhime së shpejti. Po. Do të marrësh pjesë edhe në Spanjë, do thosh. Po, pas dy ditësh nisem për në Spanjë bashkë me ekipin nga Shqipëria dhe nga Kosova. Atje do të mbahen lërat olimpike në motorsport, FIA Motorsport Games në Valencia në Spanjë, nga data 23 deri 27 si organizim zyrtar. Dhe është herë e parë që Shqipëria merr pjesë në këtë disiplinë. Jam shumë e lumtur që hyn histori për këtë arritje ose mm-hmm. për këtë përfaqësim. Dhe shpresoj që sa më lart të ngjitemi, aq më mirë është për të dy përfaqësueset. Patjetër, po besoj që ke marr pjesë edhe në gara tjera ndërkombëtare. Në gara tjera ndërkombëtare kam marr pjesë, por në Shqipëri në fakt, mm-hmm. edhe që nuk e quaj shumë ndërkombëtare. Mm-hmm. Por kam shkuar që të shoh garueset nga Kosova, kam shkuar që të ndjek në gara ndërkombëtare dhe besoj që ato njohuri që i kam marr nga atje do të mendoj që t'i ven në zbatim këtu edhe si garuese, por edhe si një person që dëshiron gjithnjë më të mirën për autosportin. Po kjo dëshira, dashuria për veturat ka filluar qysh në fëmijëri për Brunilden? Zakonisht kështu ndodh, edhe mm-hmm. për mua kështu ka ndodhur. Unë jam fëmijë vajze një mekaniku. Si e tillë është e pashmangshme lidhja, edhe si fëmija i parë i familjes, është e pashmangshme lidhja me profesionin e babait. Mm-hmm. Pastaj në moshën 9 vjeçare kam mësuar të vozis makina dhe të ngas motorin, dhe që nga e moment, dhe më thënë, është e lidhur gjithçka një tentime me veturat, me tymin, me gazin. Mm-hmm. Por në mënyrë profesionale kam filluar në vitin 2019, në gara e parë është mbajtur atje në disiplinën autoslalom. Dhe nga jo gara nuk jam ndarë më, sepse me të vërtetë e parë që ai potenciali ose ato njohuri që unë i kisha marrë që e vogël, u kishte ardhur momenti që të tregoheshin për te vetes, domethënë mm-hmm. që edhe të tjerë ta shihshin që unë di ta bëj këtë gjë dhe di ta bëj shumë mirë. Edhe eksperjenca dhe rezultatet kanë treguar që nuk kam gabuar. Pasione ke pas qysh prej fmi, po në atë ko ke pas paragjykime, po për krajnë e familjes, po pësoj që vese ke pas, pasi që... Si fmi, po, dhe më thënë, sëpse ajo, kur unë kam pësuar të vozis, ka qenë si nevoj për të ndimuar babajt, ose mm-hmm. gjajajt për të ndezni makinë, edhe pasaj
duke ndejt me ta mësoja edhe rreth veturave edhe kështu, domethën ti pashmangshmërisht, domethën je në atë linjë. Por me kalimin e kohës pastaj e kupton që mund të bësh më shumë se sa vetëm t'i japësh makinës. Edhe në momentin e parë që kam parë që ka gara, nuk kam hezituar. Sepse dija në brenda meje se ç'a flet, domethën, edhe se ç'a mund t'jap. Të kujtohet në vetura e parë që e ke vozit? Çfarë tipi ka qenë? Ka qenë një Mercedes S-Class. Dhe ka qenë vetur shumë e gjatë edhe shumë e vështirë për ta menaxhuar. Por unë mendoj që mua vështirësit vetëm se më kanë provuar që mund të bëj më shumë se sa bëjnë të tjerët, edhe mund të bëj më shumë se sa vështirësit, domethënë kaloj për të vështirësive ose atyre që mund të shihen si pengesa. Dhe kjo ka qenë ajo ndoshta që gjatë jetës më ka bërë të pandalshme në ato që unë dua të arrij. Pastaj nga ai Benz vazhdova me një Golf 3-sh që e kisha shumë të lehtë për ta vozit atë, po e di që ka qenë, domethënë momenti i parë ka qenë i vështirë, pastaj ato të tjera më janë duk shumë thjeshta. Ke filluar me vozit shumë e re, po besoj edhe pse 9 vjeçe. Ke qenë gjithmonë ndoshta në praninë e prindit apo ke qenë ajo Brunilda që ndonjëherë dhe ka pas qef me u largu? Jo, nuk e kam shumë qef të jem në kontrol të tjerëve. Edhe ndoshta kjo më ka bërë që të kaloj për te disa limiteve ose disa kufive që shoqëria jon i vendos, ashtu siç edhe autosportit që ekzistojnë ato stereotipe që nuk është një sport për gra, por unë e kam ditë, domethënë si fëmijë kam pas atë vetbesimin që unë mund të bëj më shumë se sa të tjerët më ofrojnë. Dhe ne kemi pas një oborr shumë të madh, që domethënë gjithë ditën e mësoja, por vjen një moment që aty kur mësohesh në atë do të provosh pak më shumë se sa aq. E kur fillova që dilja aty në lagje, aty filloi të bëj pak problem sepse normalisht si fëmijë në komunikacion edhe filluam pasaj prindrit të më kufizojnë atë, dhe më thënë, vetëm aty brënda ku të paktën të më kishin në kontrol. Se me të vërtej, po të kisha qenë në një shtet tjetër ose në kushtet tjera, kushtet diku do kisha arritur. Me atë dashuri dhe me atë talent që kisha, por shpresojmë që të paktën për gjeneratat e arshme të bëjmë gjërat që me të vërtet talentet e tyre i vëmë në dukje dhe i zhvillojmë edhe i rrisim edhe i, në më thënë, ja prezentojmë vetes dhe botës që për atë që janë. Nën vjeqe, mjaft e rejë në mosh, po sot nëse e shikon ndoshta një fëmi nën vjeqe? Jo, unë i kam fëmijët 13-14 vjeq edhe nuk, në më thënë, ato dinë në makinë gjërat kryesore si mundizit ose kështu, por nuk i lejoj që të ngasë makinën. Por edhe shoh që nuk e kanë atë dëshirën që unë e kam pas, se me atë dëshirë që unë kam pas nuk është që jam ndaluar, dhe me thëmë, për ta kultivuar atë dëshirën edhe atë dëshurim për të eksploruar më shumë. Por e shoh që nuk e kanë. Edhe nga njëra anë, them shoqyrë që se kanë, se nuk do të kisha mund të t'i ndaloja. Pastaj fillojnë ato bërë më problem për arsye se ti jeton në një komunitet shumë të madh, edhe rreziku është gjithnjë i pranishëm edhe për shoferët që janë të maturuar ose që kanë eksperiencë, është shumë problematik. Jo, lëmë pastaj flasim për fëmijë që të dalin në rrugë. Që ka qenë diçka që t'ka lidh shumë me veturat, ajo adrenalina, shpejtësia, cila ka qenë ajo kryesoria? Era naftës edhe benzinës. Në më thënë, unë edhe sot, nëse flitet ku dojë t'a kaloj një fundjavë, në plazh apo në gara, unë prapë gara të zje. Dhe kjo pasaj është ajo që nëse më thua si fëmi se që a ke dash, unë po të atregoj që ajo vetëm ka arë duke u rrit, që pasaj më shumë të duke t'i dashur ajë tymi se sa një fundjavë në pushim. Normalisht edhe pushimi ka vendin e vetë, po nëse dhe më vetë të përzjedhë, të kisha zjedhë garat.
A janë mjaftushëm për juve, ju përmbushin mjaftushëm këto gara që organizohen në numër? Në numër ndoshta të përmbushin, po kushtet nuk janë shumë të përshtatshme. Duhet të ketë më shumë mundësi, duhet të ketë më shumë sponsorizim, sepse është një sport me të vërtet i kushtueshëm. Do të thonë dhe nuk mund varet gjithnjë nga financat e tua. Edhe për të bërë diçka që kalon, se unë nuk jam në atë idenë e kufizimeve, do të thonë, po mbahen katër gara në Kosovë dhe hajtë mbahen vetëm ato dhe u shpallë kampiona aty dhe aq. Jo, unë s'jam aty. Unë gjithnjë kërkoj shumë më shumë nga vetja dhe shumë më shumë nga rrethi dhe shumë më shumë nga ato që duhet bëjnë shumë më shumë. Ndoshta është mjaftueshme ku shihet nga jashtë, dhe në krahasim me Maqedoninë ose me Shqipërinë, por unë nuk e shoh të mjaftueshme kaq sa po bëhet. Pse? Sepse nëse ne duam të konkurrojmë, ne duam të konkurrojmë ato që janë më mirë se sa ne. Jo ato që bëjnë më pak se sa ne. Dhe në këtë moment fillon ato dilema që atë të garosh për Kosovën apo të shohësh mundësi të reja jashtë Kosovës. Unë mendoj që garat që do të marrë në Spanjë, për mua personalisht pakën, do të jenë një trampolinë e fuqishme për të hedhur në tregun ndërkombëtar edhe për të dëshmuar për atë që unë di ta bëj. Pastaj shpresoj që të kem shumë fat, se unë di ta bëj diçka shumë mirë, por aty mund të mos përshtatem dot me ambientin, me veturën që më pret atje dhe ndoshta edhe mund të dështoj. Por mendoj që sa më shumë mundësi që të na jepen për prezantimin ndërkombëtare, për fajësimin ndërkombëtare më sakt, mendoj që do të rregojmë që në këto vendet e vogla si Shqipëria apo si Kosova rriten talente shumë të mëdha, por që nuk kanë pas vëmendjen e duhur. Edhe mendoj që do të jetë diçka shumë pozitive. Den me cilën vetur keme garu? Po, Hyundai Kona, elektrike është. Duke qenë se është Jeep, lëvizja mes konave me të do të jetë pak më sfiduese, por po bëjmë prova gjatë këtyre ditëve që të dalim sa më mirë dhe atje. Por para garës, keni kohë ndoshta pak me pa ambientin, me u ambientu me atë pjesë? Po, absolutisht po. Kemi atë shqyrtimin e shtegut, kemi prova para prake, pasaj nga 85 shtete që do të marim pjesë, zidhen, seleksionimi para është në 16 më të mirët, pasaj 8, 4 dhe finalje që mbahet. Sa më afër finales, në mos them finale, sa më afër finales që t'jemi është shumë pozitive. Duke që në këtë disiplin kemi edhe përfaqësues edhe nga Kosova edhe nga Shqipëria, mendoj dhe shpresoj që të paktën njëra përfaqësuese të shkojë deri në finale. Po në përgjithësi publiku, sa i pëlqen këto gara, sa vijnë ndoshta me ju shikuar dhe ata persona që nuk marrin vetë pjesë, sa e kanë interesimin për me ardhë dhe me shiju ndoshta një garë me veturat? Fatkeqësisht nuk është që ka shumë promovim të këtyre garave që mbahen, zakonisht promovimet për i bëjnë vetë garuesit në rrjetet tyre sociale apo në mediat të ndryshme kur janë tëftuar, por nga ana institucionale nuk është që përbohet shumë në promovimin e këtyre garave dhe për mua shumë e dhimshme kjo pjesë, duke qënë se autosportin nuk është thjesht ajo pista ku garohet aty, se cili nga ne, edhe nëse nuk garojmë, jemi të pranishëm në komunikacion gjithë ditë, dhe disiplinat si kjo e jona, që është mes konave, është një lojë si vëzitje e përdiqme në komunikacion. Sa më shumë pjesmarës të ketë, ose garues, ose persona që vini shohin të gara, besom që ndimojnë shumë në edukimin e pjestarëve të komunikacionit. Pasaj, se sa duhet bërë në këtë drejtim, mendoj që duhet bërë shumë. Se ku jemi në këtë drejtim, jemi në rrugën e duhur, por duhet në disa shtysa që t'i qenë për para këtë loj politikash, ose këtë loj idesh që autosportit të marrë vëmendjen e duhur. Por kur jemi tek përgjedhja e veturës, qoftë për shpejtësi, për gara që jemi për shpejtësi, qoftë me kona, si ndikon pesha, fuqia, loji i veturës, ndoshta jo çdo herë, domosdoshmërisht duhet të jetë i shtrenjtë?
Varet nga disiplinat që merr pjesë, varet nga formatimi i shtegut, për shembull në garën e fundit që ka marr pjesë me këtë vetur, kjo është ndër veturat më të mira në botë. Nuk është e imja dhe nuk mund t'i jepsha maksimumin aty. Por më përpara shtegu ka qenë i formatizuar në atë lloj forme që edhe me një vetur pak më të ngadalë, siç ajo që e përdori unë çdo ditë, mund të kesh rezultate fantastike. Sepse sa më afër të konash ti jesh, makina më e vogël, edhe nëse nuk e ka fuqinë shumë të madhe, mund ta menaxhosh edhe mund të mos prekësh konat, se gjithë ideja është në momentin që ti prek konën, ajo është rezulton me penalti dhe një penalti aty është shumë, edhe pse vetëm 2 sekonda, por diferenca mes garuesve është me të mitat dhe me të qindrat e sekondës. Dhe si e tillë, vetëm pak prekja e konet ndikon në rezultat, që mund të jesh nga fillimi i overallit ose i plasmanit, mund të jesh në mes ose në fund. Se cilat pasaj në garat malore në cilat unë duhet të inkuadrohem, aty sa më lehtë të jetë vetura, sa më shpejt jetë, rezultati është shumë më i mirë. Por me kalimin e kohës do inkuadrohem dhe atje, edhe pasaj do vitë flasë për sfidat asaj disipline. Pjesës malore. Po, e pjesës malore, edhe pse unë ish shkoj sa herë që mbahen gara, dhe më thënë në Kosovë, që mbahen 5-6 gara malore çdo vit. Shkoj, shoh garuese dhe shoh, dhe më thënë që nga 2019-a, shoh që ka shumë përmirësime, sepse eksperienca e bën vetën edhe angazhimi për t'i përmirësuar veturat, gjithnjë është edhe më i pranishëm. Duhet theksuar që në autosport, se cili garues së pari garon me veten. Garon me rezultatet e vitit kaluar, garon me gjendjen e veturës në vitin e kaluar, me vitin në cilin është dhe ku do të arri. Dhe si e tillë, ky sport kërkon shumë, është shumë i lidhur me anën materiale dhe jo gjithnjë dëshirat dhe mundësit janë të njëjtat. Kështu që pjesa më e madhe e garuesve, kur ndalojnë kryesisht për anën financiare. Do thotë zakonisht shkon me vetë financim, është sport i shtrenjtë. Kryesisht po. Për mua të paktën deri sot ashtu ka shkuar, në të ardhmen ta shohim se si do shkojë, deri në këtë moment është i gjithë me vetë financim. Po i shohim edhe disa fotografi tjera këtu me vendin e parë, dhe po i vrejmë disa ndryshime ndesha në pamjen e Brunildës. Po, një jam disa kilograma pak. Disa kilograma pak, po, edhe ajo. Po, përveç kilogramëve aty është edhe një pjesë tjetër, e cila, edhe pse sot mund mos jetë e pranishme kështu në dukje, është e pranishme në shpirt. Se ajo është e lidhur me shpirtin më parë se para se të lidhet me anën e dukjes, është e lidhur me shpirtin. Edhe për mua, edhe pse nuk e kam dukjen, shpirt e kam. Si e tillë është pjesë që nuk mund ta shmang nga jeta ime, ose nuk mund ta shmang nga e kaluara, e tashmja dhe ardhmja ime, sepse ajo është gjithnjë në shpirtin tim. E se ke që është diçka shumë personale, shpirtërore, por komentet janë gjithmonë pjesë e jetës sonë. Komentet janë në për çdo gjë që ne bëjmë. Edhe për motën që nuk varet nga ne, njerëzit që sa t'i hapin sy, t'i hapin komentet, lërë më për të tjerat. Por ne se cili ka drejtimin e vetë jetës dhe asë nuk dua t'i përzijem dikujt një jetë, asë nuk e kam qef që dikush të përzijet, por edhe kur jam përzijer në një farë forme, dhe më thëmë me komente, me gjërat të tila, se në momente që e ftyrë publike, njerëzit po. Jam të predispozuar për t'i dhënë komentet edhe ato mënyrën se si e shohim vetë, por për mua është ajo që unë e shoh dhe ajo është pjesë e shpirtit tim dhe kaq. Me rëndësi ti ndihesh e përmbushur, po besoj në çdo aspekt. Besoj që po. Kur jemi tek pasi po i shohim edhe disa fotografi edhe me garuese tjera, sa është rritë për këto vite pjesëmarrja e gjinisë femërore në përgjithësi në këtë sport? E them me keqardhje që numri i vajzave dhe grave garuese nuk është në nivelin që ne duam të jetë. Fatkeqësisht ka rënë numri i garueseve. Arsyet janë nga më të shumtat, një ndër ta është edhe e para është ana financiare.
që jo gjithni mund të bësh zgjidhje për të marrë më këtë sport. Dhe dyta është ajo që vazhdojnë, paragjykimet vazhdojnë, domethënë. Ndoshta janë në nivelin që kanë qenë para disa viteve, por ende janë të pranishme dhe jo çdo kush është e gatshme që ta marrë me sportivitet mendimin e tjetrit. Jo çdo familje është e gatshme që ta shoh vajzën e vet ose gruan e vet ose motrën e vet që mund të bullizohet për një gabim që e bën aty ngar ose për një sport që në shoqërinë tonë njihet si sport i meshkujve, i burrave. Për mua nuk kanë qenë asnjëherë problem kjo pjesë. Ka qenë problemi vetëm në cilin e kam pasur dhe e kam është vetëm ana financiare. Oh. Të tjerat janë mendimet e të tjerëve dhe janë punët e të tjerëve që nuk ma prishin ditën, as nuk ma ndreqin ditën. Dhe thot, pavarësisht edhe nëse përfaqëson Kosovën, Shqipërinë, gjithçka shkon me vetë finance. Në këtë rast, kur ne do shkojmë në këto lëret olimpike, është e financuar nga Federata Ndërkombëtare. Dhe si e tillë, të gjithë shpenzimet janë të mbuluara, por nuk janë të gjithë garat kështu. Nuk kupton. Ti përveç se do të marrësh pjesë në kampionatin e Kosovës, për shembull, do të marrësh pjesë në kampionatin europian ose të Europës qendrore, i cili në cilin garuesit tan ka treguar rezultate shumë të mira, por jo çdo garuese ka mundësinë që të marrë pjesë atje. Jo për shkak të aftësive që ai ka, po për shkak të mundësive që mund të ketë dhe për shkak të pamundësive që mund të ketë nga ana financiare. Si dhe tjilë, dhe më thonë, por na kufizohen mundësit e garuesve tam për të garuar me botën dhe për të reguar se qëfar talentesh kemi. Pra ndaj është nevojshëm që të ketë një koordinim shumë të mirë ndër institucional, një koordinim shumë të mirë mes institucionave dhe bizneseve, që këto gjërat të marrin drejtim një herë mirë dhe sportistët tanë të kenë sfidë vetëm talentin e tyre dhe se ku mund të gjejnë vetën. Po, sa i përket vendeve të rajonit, cili shtet mund të themi që qëndron më mirë në autosport? Malizi dhe Kroacia, deri tani me që kam parë, janë shumë më lartë se sa ne. Problem, ne jemi mesatarisht mirë dhe Shqipëria dhe Maqedonia janë problematike. Se mos Shqipëria e shoh shumë problematike. Është shumë i vogël numri i garuesve, shumë pak gara po mbahen atje. Autoparku po ndërtohet dhe besoj që kjo do të ndikojë pastaj edhe në inkuadrimin e trive në autosport drejt për drejt, jo në gara ilegale, jo në rrezikim të komunikacionit. Dhe si e tillë, besoj që brenda 4-5 viteve do të kemi rezultate shumë të mira edhe një pjesëmarrje shumë të madhe të garuesve. Ëndra ime është që loret olimpike që mbahen tani në Spanjë, të mbahen në Shqipëri ose në Kosovë, në të ardhme të afërt, por ëndra ime me realitetin në këtë moment duhen shumë largë, por nëse vërtet duam, ashtu si që kemi dashur që loret mesdhetare 2030 të mbahen në Kosovë, nëse vërtet synojmë, besoj që ja dalim. Shpresa ka? Sigurisht. Por, e ke ndonja informacion se cila është vetura më e shpejt qofë në Kosovë, në Shqipëri, cila cilësohet prej juve garuese? Ka shumë. Shqiptarët në përgjithësi, në Shqipëri, si në Kosovë, janë shumë të apasionuar pas veturave. Nuk mund... Sëpse, për shumë në gara dragë që mbahen, ke veturë që... për 400 meter, i arrin 400 meter për 7 sekonda, 8 sekonda, por ti nuk mund të krahasosh atë me një veturë që del, ajo është e përgatitur fiks për atë punë, dhe ajo nuk do dalin komunikacion. Kështu që janë specifikat veçanta që i bëjmë pasaj veturat të veçanta, se cilën për se cilën disiplinë, ose se për varet me qëfar kriterë është shë. Por që në Shqipëri dhe në Kosovë ka vetura super luksozë dhe super shpejta, është pa diskuturshme. Qëfar modifikime bën mësë shpeshti për me qenj një vetur për gara?
Varet nga disiplina. Kryesisht në disiplinën autoslalom janë rritja e shpejtësisë dhe marmitat që i bëjnë me zhurmë. Ja harrova emrin, se tash më është përzi edhe fjalori i Shqipërisë me të Kosovës. Por në disiplinën malore modifikimet janë nga më të ndryshmet dhe janë shumë të kushtueshme. Dhe i shoh se sa nevojë ka, domethënë, një vetur për gara malore për të përgatitur. Si e tillë është një kosto shumë e lartë edhe që e shoh që fakti që po bie numri i garuesve është edhe kjo që ato nuk mjaftohen më me ato çmime ose rekordet cilat i kanë arritur, kërkojnë rekordet reja, për të arritur rekordet reja duan investimet reja, dhe investimet reja jo gjithnjë janë të mundshme. Dhe si e tillë shoh që ka garues që tërhiqen, por nga ana tjetër është edhe shumë shpresëdhënëse kur e shoh që ka garues që ndjekin gjithë kampionatin evropian, ka garues që dalin kampion të Evropës qendrore. Dhe si të tillë ta jap një lloj shpresë që mund të secili prej nesh, nëse do ketë mbështetjen e duhur, mund të arrije në nivelin e tyre. Një pasion që asnjëherë nuk shuhet përveç se po shkon duke u rrit për ty. Sigurisht, sigurisht. Po në përditshmëri na tregu pak Brunilda për aspektin profesional, si është një ditë e Brunildës, me çka mire, çfarë bën? Dita ime nis shumë herët, unë punoj më shumë se sa 8 orë në ditë. E kam një punë që e vlerësoj intelektuale. Pasaj, pas ditjen vazhdojnë me familjen dhe si e tillë për këtë sport ngelem vetëm fundjavat. Por fati i mirë është që fundjavave këto gara mbahen jashtë Prishtinës, kryesisht, dhe e shfrytëzoj që edhe nëse s'marr vetë pjesë, domethënë si garuese, paktën bashkë me fëmijët kalojmë fundjavën në atë zonë ku mbahen garat. Për të ndërlidhur këtë me domethënë për të ndërlidhur përditshmërinë me pjesën e sportit. Po ka ndonjë lidhje ndoshta politika me pjesëmarrjen tënde në garat me vetura? Ka ndonjë lidhshmëri për ty? Sigurisht, të dyja janë gara për mua. Gara për të qenë më e mira. Edhe kur flas për gara, unë flas kështu si diçka shumë normale, domethënë se unë jam mësuar e kam shpirtin e garës. Dhe si e tillë politika nuk më duket aq e vështirë sa mund t'i duket dikujt tjetër. Për arsye se unë jam rritur në atë formën, ndoshta tingëllon jo shumë me përshtatshme, duke u shtyrë me të tjerët, me zbryllave. Herë mes zbryllave, herë mes konave, mes veturave. Por kjo është ajo që e lidhë dhe ana tjetër është që në të dyja mund të kontribosh shumë edhe mund të bësh shumë. Dhe me thënë, janë dy mundësi që nëse ti e tregon vetën vërtet se kush je, mund të arrish shumë larkë. Po e përcjell më shumë jetën politike në Kosovë apo në Shqipëri? Në Kosovë, duke qenë se jam e angazhuar këtu në Kosovë, me thënë. Është rrallë një zhvillim që më kalon, dhe më thënë, kështu pa e jo hetuar, në atë kuptimin që pa e vënëre. Për ndryshe, gjithë kohës jam e konektuar me atë që apo ndodhë në vend. Ke ndonjë politikanë apo politikane të preferuar që ndryshtë atë pëlqenë ajo pjesa politike? Sigurisht. Ato që e pëlqirë shumica e Kosovës. Kush po mbetë? Kryeministri Albin Kurti. Brunilda, pra në tregove që fundjava zakonisht mundohesh me i kalu, qoftë me gara, qoftë me familje, po të kjo pjesa ndoshta e kohës së lirë, kur nuk e asë një obligim. Është Brunilda një person që ndoshta ka qef me ndajt në shtëpe, me gatu diçka? E kam qef të rrinë shpit, pastroj diçka. Jam shumë lidhur me pastërtin, dua shumë pastërtin. Me thënë, ndoshta kaloj e pak më shumë se sa nga vetja,
edhe ambientin rreth banesës edhe rreth objektit ku jetojmë, mundohem që ta mbaj pastër. Sepse në fund-fundit ne aty po jetojmë. Domethënë nuk është ideja vetëm ato që e kanë obligim të merren me atë punë. Obligimi është i secilit të kontribuojë aty ku është, ta përmirësojë vendin ku është dhe si till nuk ngelet më, nuk duhet shihet ajo vetëm si profesioni dikujt që duhet ta bëj. Por është si obligim i secilit që jeton aty, që ta përmirësoj ambientin në cilin është. Për ndryshe, mundohem të kaloj sa më shumë kohë me familjen, duke qenë se për shkak punës koha është shumë e kufizuar. Më thonë, duke qenë se punoj edhe për të orarit, shpesh herë, më duhet që në momentin e parë që të më jepet mundësia të kaloj me familjen. Edhe si e tillë, nuk është që kam shumë kohë të lirë me veten, ose ato që i bëjnë gratë në përgjithësi, dhe më thënë me shopping, me kështu nuk është jam në i fanë së shumë e madhe. Kryesisht është qëndrimi me familjen dhe udhëtimi për në Tiranë për të parë familjen. Prilinda, po, për fund, ndërsa një mesaj për gjitha ato vajza, groa që kam pasion veturëm, po friksohen paka shumë themi nga ato paragjykimet që mund t'i marrin nga shoqëria jonë. Asë njëherë mos ndaloni të bëni atë që dini të bëni mësë mirë, ose atë që mendoni që dini të bëni mësë mirë. Gjithnjë do të ketë njërës që do të mundohen të ndalojnë, por mos harroni që ka shumë shumë që do t'jenë aty për ty, kur të shohen se që talenti po nëzirë para botës. Runilda, ishte shumë kënaqësimet pas në studio, suksese edhe në Guarat, në Prizrenë dhe ato në Valencia të Spanjës. Faleminderit shumë. Besoj që të kthesh prapë me shpim. Shpresoj. Faleminderit. Të dashur shikues, pas kësaj bisede në studio është koha të ndjekim një rrëfim tjetër të gruave të suksesshme, ku në vendin tonë nuk janë të pakta, kemi gra e vajza që kanë sakrifikuar shumë që sot të korin suksese. E tillë është edhe zonja femije Guashi Bytyçi, e cila është rritur pa baba, e sot është avokate, por nuk ka shërbyer vetëm në këtë mënyrë, pasi që ajo kishte qenë edhe policia e parë femër në gjeneratën e parë të policisë, e kishte punuar edhe në kryeministri. Kështu kolega jonë Gentiana Plana ju sjell tek ju rrëfimin e saj që prej jetës e punës në fshat deri asaj në New York. Nga rrugët e një fshati Glavic, në të cilin u rrit, në rrugët e Evropës e të botës, nga një vajzë e cila u rrit pa baba, sot një grua që jep forcë dhe mbron të tjerët. Fëmije Guashi Bytyçi, që prej e vogël, kishte synime të larta, por që gjatë rrugës së saj, kishte pasur shumë bariera që sot të gjitha i u janë kthyer në suksese. Por para se të flas për sukseset e saj, Guashi Bytyçi, gjithmonë rrëfimin e jetës, dëshiron të filloj me fëmijët, familjen e saj. Unë rrjedh prej fshatit Glavic, është si çdo vendlindje, çdo personi, por nështë unë dita për shkuj ma mirë, është vendi për mu ma i bukri në botë, ma dje fëmijët e me, sepse atje i bjerë në autostrada Prishtinë Ferizaj edhe na bjerë rrëdh fshatit edhe sëher kalojmë edhe ku shkojmë Fëmijët janë të rritur, në krejtë këta janë buba valarë, po për muan dhe fëmi, edhe këta thonë që Parisi nanës, fshati Glavic, është afër shpilës Gadimes, jënë fëmi i fundit tri motra dhe tre vlezër, në fakt jënë rritur nga nëna, me qëse babin moshën dy vjeqare ka vdik, kalon, nana dhe vlezërit, me qëse motrat janë martu maheret, më kanë shkollu, edhe ka qenë të onë përveç pasion, me mësu, ka qenë edhe misian me bindë familjen teme dhe me qenë model për vajza tjera të fshatit edhe të rrethit, që duhet mësojmë edhe duhet rrugën qëllimet e jetës të arrim vetë, ta qëllim rrugën vetë që nuk është e letë, për nështë është ka qenë mjaft e fështirë për dalim prej vajzave që janë rritë në qytet, prej vajzave që janë rritë me prindë shkollum, një familje kam pas rrugën e trasume. Mëndi kam kryu shkollën fillore edhe të mesme në Lipjan, këtu kam ardhë i këm përfëndu studimet, mëndi jëmë punësu, në atë kohë ka qenë një minjerë e thëngjilit në babushë më agjerve, do me thonë afer vend lindis time, është ta i moment, ja historia, kur nëra em shumë krenare me mu, që kam diplomu në atë kohë, e kom pas për këtë gjata,
Derim Bell, edhe kur kom shku pri fshatit, fshatin kam pun, ka qenë shumë inspirume edhe më tregonin familjarë, dhe me thonë që ishin brenda shpis motrat, kunatat, plaznit, një kutë gjatë të të nana drisa, i kom hun për i shikimit, a jem ka përcjedh me sy, më ka shiku, sigurisht të ndi mirë. Me pastaj, naturisht, kom kriju familje, jem e martuar, burin e kom artist, Agim Bytyqi, e falenderoj Zotin, më ka beku, kam dy djemë dhe një vajzë, Azdrejnin që i cili është avokat e ushtrojnë profesionin njëjtë, Migjeni i cili është jurist dhe menaxhon firmën e përkthimeve të gjitha gjuhëve të botës, ku në këtë ambient jena, këtu e kemi qirat gjithë, edhe Angjellusha është kryevepra jetës time, për cilën kam shku 10-7 zani, me mjaft rrezik, edhe për jetën time e më operu 4 herë që ta kem një gocë, më kanë dhe ruzuti. Jo vetëm nëna, e cila thotë se kishte qenë shtyllë e jetës së saj, por edhe familja e bashkëshortit, për të kishin qenë dimes e madhe, sa që thotë kur në jetë nuk ishte thritur baba, pasi që i kishte vdekur, kur kjo kishte qenë në moshën 2-vjeçare, por thotë se vjerën e kishte thirur me plot zemër me emrin bab. Qelsi i gjithë shkofit edhe i suksesit të mosht e para ju dedikot nanës, vlezërve të me që më kanë shkollu, me mjaft vështërsi ka qenë atë kohë, edhe pjesën tjetër karrierës, mbas fakultetit, gjithë ndimin edhe dorën më ka dhënë bashkëshorti im, Agim Bytyqi, që dhe gjithmonë unë ka shty, e unë ka përkra, unë ka ndimu, kanë dimu në rritjet fëmive, ku më thtu jashtë shtetit disa herë, me qese ku më bërtë postet e ndryshme, a i vetëm një problem ka qenë, apo shkën të për tjera tjemon, edhe në këtë drejtim, një falenderim i dedikuar të familjes Bytyqi, të cilët të gjithë kanë qenë për kras, vjerive të me tash të ndirë, me të cilët nuk kam pos një raport, si që kriju të i raporti vjeri, po kam pos një raport si kur t'jem printemi e unë e vajzë atyre, ma dje unë asë një herë në babë nuk këmë thirë, e këmë thirë vjeri në babë, edhe tash i referona gjithë mon jetë babë, edhe vjerës nanë, edhe familjës krejtë. Duke kujtuar të kaluarën e saj, si një vajzë që punon të tokën, ruan të bagatit, e i bënd të gjitha punët e fshatit, femija i kujton fillimet e karrierës e saj të sukseshme. Mendoj që nuk du të harrojmë kur për nga nisemi, për nga vim. Unë me shumë krenari tregoj që si fëmi, dhe me thonë, kom punu tokën, kom qenë, si që ka fshati atë punë. Ma ndi me thonë drejten, më dhimë se më ndë njerë persona që në rinë qëtetë që nuk e kanë përjetuat knatësi që e përjetaj. Ma ndi karira ime, dhe me thonë, kom pas luftës, kam qenë gjenerata e parë e policisë, jam gjenerata e parë, mirë por në momentin kër unë e kumë vrapu, kam qenë femra e parë në Kosovë, edhe në atë kohë, zoti Bernard Kushner, ka qenë administrator, kryeadministratori Kosovës, sepse Kosova ka pas një status të tillë politik që administratori, kryeadministratori, ka qenë si kur një lloj kryetari shtetit, për shkak se u kriju një rend i ri pas luftës, edhe kur filloi unë me vrapu, normal, për testin që ka për testin fizik, unë kom rastisur që t'jem femra e parë, edhe një moment, zoti Kushner, thot, shikoni femrën e parë police. Edhe unë kur filloj testet fizike kanë qenë shumë të vështira, edhe pse atëherë kam pas 34 vjet, edhe pse kam qenë shumë më pak në peshë, po kanë qenë testet fizike të rënda. Madje ndru në atë mënyrë, për shkak se ka pas Atlantik, ka pas me qu pesha krejt. Edhe unë filloj me vallëzu edhe krejt publiku aty e kam pas çka është edhe pak. Edhe kam kry testin brenda kohës sa ka qenë para pome, edhe kam një insert, një moment të duf mi vojt dy pesha ku kam qenë nga 20 kg këtë dorë dhe në këtë tjetërën. Edhe tash kur ka orë koha, krita ta moshkujt i në frigua do të kemë fuqiju në mi vojt. E unë e për koincidencë jëmë rritë në atë fshat Glavici që e përmena ujtë ka pas, përshkak se da jena nën e kena fshati e shpillër e gardimis, e një ofis si duket ajo e ka thith ujen, edhe jë mësu me bajt uj me kofa prej vojz, prej fëmi.
Fëmija Gashi Bytyqi kishte qenë gruaja e parë police gjeneratës së parë, kështu që me plot krenari tregon se kishte pasur raste kur u ndalnin e përqafonin dhe e puthnin uniformën e policisë së Kosovës. Për shkak se i kum thy stereotipet, sepse në Kosovë më përpara nuk ka pas femna, ka pas që kanë punu për sigurimin shtetëror, po në atë kohë ka qenë menaxhume në Kosovë gjithçka për Beograd, pe Beogradit. Ashtu që institucioni i parë në Kosovë, që ka qenë produkt kryesisht i Amerikanëve, kena qenë na policia e Kosovës. Edhe tash ka qenë i rrëthy stereotipit, dhe më thonë, për hirtë parë jenë po femrat me uniform të re, Kosovës të lirë, edhe ka qenë ato do të me kalu në atë pjesë të historisë për me kuptu që farë ndjenjë, që farë ndjesi e ne ka ndonë. Te e të mirë, nuk kam fjallë, imagina për shamull ka ndodhë, se na kena qenë i kutë monitor unë prej, unë mikut, ma ndjej policve, edhe ka ndodhë shamull, unë dalë të rrymë ma shumë, mas luftës ka posë shumë të lashe, dhe me thonë, me 12 shtatorë, dhe me thonë, hënën forcat e NATO-s në Kosovë, na vetëm në gosht fillum të regrutoheshim, ashtu që na me 6 shtatorë, dhe me thonë, na fillum akademin policore, vetëm dikun ka mujtë të torë në torë në dollëm. Kemi qenë 179 policë, po o jenë shpërndarë gjithë Kosovën, kështu që ka qenë shumë pak, kështu që kanë reagu njerëzit nuk di me të reguaj e pasuria me madhe. Sa që kom një moment, une dollit rryma dhe këtë bloko trafiku, edhe une dalë, policië i unë miku, u menagjante, edhe unë dalë të drejtoj trafikun. A i menagjante, se na monitoronin, edhe imaginati ka ndodhje që të respektonin ka i thumë shku, po ka ndodhë dhe ka nërë njerëzit kjerën e jenartë kanë përqafu e ta kanë puthu një formën, sepse kanë po, do me thonë që është institucioni parë i një Kosovë të ri. Jo me kaq, por pas luftës, fëmija kishte marrur pjesë në grupin e parë institucional që me ftesën e State Departamentit kishin shkuar në Amerikë. Jemi grupi parë institucional që me ftesë të State Departamentit kemi shku në Amerikë, edhe ajo ka qenë ndjenjë e papërshkruar, sepse kemi pas rasta të shkojmë në vetë ndërtesën e State Departamentit Amerikan, se do mas në ato e ditë në atë kohë, qëfar përkroje në ka dhonë Amerika për shklirimin, përkroje definitive. E në atë kohë ka qenë sekretar Zoti Power, edhe nivën takimet me nivelin e lartë Amerikanive, mu, kishim të drejtë bënin pyetje, edhe natyrisht në interesante kur do të shpallet, dhe më thonë pavarësia e Kosovës. Vitin 2002, në zyrë të kryeministrit, edhe aty ka qenë, dhe më thonë edhe aty ndërkombëtarët e kanë ndodhur, më thonë drejtën, unë kur aplikova aty, i bëjsha pyetje vetit, a jo mon e din që shkojnë zyrën e kryeministrit. E nësha historinë temë, ajo katunarja Glavicës. A do të mundu në të shkaj aty? Jo që s'kisha gudzim këm posë gjithë. Edhe aplikova, u pranova, me njerë. Se që ka në zyrët kryeministrit? Zyrtare për qështje politike. Mas një viti, u bëra drejtoresh për qështje politike. Në fakt, ka qenë staf civil për koordinim ministrive, ashtu që kom punu për Zotin Bajram Recepi, ka qenë kryeministri parë, tani më ndjerë. Mandej ka qenë Zotin Ramush Haradinaj, po në kohën kur kom qenë unë aty, ajë dhe më thënë e mërë në hakë, nuk e harroj kur atë momentin kër e kanë fitu, edhe atë borërin, atë liderizmin e Ramushit, i cili nuk i bënd të synit tik. Dijet i njeri sakrificës, me pas taj e zavëncoj atë Zoti Bajram Kosumi, si kryeminister, edhe për te këm punu, edhe Zoti Agim Qiku. Njëherë police, pastaj në kryeministri, e dikur kishte ardhur momenti që ajo t'ja filloj profesionit për të cilin edhe kishte studiuar, pra si avokate, fillimit e së cilës nuk kishin qenë as pak të lehta. Të ndrejten mu gjithmonë bua shorti më thënëte, dil avokate, e ose dhe ke puno me mund firmë, unë një përgjithshë ati nuk e kumë baru fakultetin që të punoj me ty. E kishat edukatë, me respektu, me nderu, me dashtë, po ju me pas e proshë e burën. Edhe ma dej, kur erdha, shkova në atë kohë, u konsultova, kam dëshirë t'i marrë mendimit e tjerve. One, kur të vendosi diçka, unë edhe një fëmije pyti, asë nuk një në ofendume, nuk jam person kryenet, që jam shumë fleksibil,
edhe shkova në atë ku ishte kryetori Gjykatës Supreme, zoti Recep Hadzi Musa, një person me shumë kredibilitet në Kosovë, një person që shumë poste ka kry, po unë në atë ku e ande isha zyrën e kryeministrit, edhe isha me një pozitë shumë të mirë, edhe shkova i thash rejtë që ka menon me dole avokate, tha del, tha dhe nëse nuk e nëzirë këtë pokë, sa ke, kisha në atë ku 500 nara, edhe në shako, tha ta ja pokën ti me del, edhe tash ishte mjaftë sfidë, për shkak se prej një pozite asë mirë, zyrt kryeministrit, me ndërtesë të mirë, me vozëzëc, me asistente, me gjitha të mirë, atë që i kinë komoditet për kundër përgjithsisë shumë të madhe, tash imagino me ardhë prej asaj, edhe gjitha me qiro, ma gjithë një shoqë që imi angusht këtu ku jam, edhe kur irdha, dhe më thonë, ndryshoj gjithë shka, se të thëmë drejten avokati ja bon jetën shumë të mirë gjithëve, familjes vetë, po të vetër e sakrifikon. Edhe një kohë kam pas qaqë vështërsi, me zi e kam pagu qiron. Duke e përmendur shpesh gjatë rëfimit, femija thot se e kishte kërkuar edhe miratimin e nënës që të bëhet avokate, e fjalët që ajo i ja kishte thënë, femija sot i kujton, bashkë me mallin që ka për të. On duke shku në Amerikë, nëna e mësoj këtë sëllë tru, edhe një kohë kja shumë e smutë. Kështë që nuk theva për 5 ditë, e lemeriton se po më shka nëna, edhe ma dej, ajo ishte ashtu rrotë e smutë, po fliste, po nuk mund të lëviste. E pyta nonë, ta qka thasht, qka pëmë thu me dole avokate. Me zdi folte, kishte pengisa. U më dha shumë forcë. Kurs më ka bu qefin, gjithë mund ka kërku ma shumë, ma shumë, ma shumë për me. Tha, delë, ta se tia, delë qështë të gjoje. Thasht, po që po të gjoj ka diqka rruju, thasht se ti gjitha shumë ke thonë edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. E dole avokate edhe dhash betimit, të me thonë me 18 vjetorë, i bëj 18 vite, me 20 vjetorë, 29 vjetorë, nana më vdeq në 2006. Humbja nanës është edhe amshme, po kur të vendojsh që vdekja o procesi pa ndashëm, unë ju thëmë edhe tash këtë mosh, gjdo prind që shkën para fëmive, qëfar do moshë që është, nuk është për të mërzitur, sepse dhe është e pashmangshme. Puna që bën sot e përmbush mjaft shumë, ani pse është e lodhshme, që kërkon shumë disiplinë. Por fëmia tregon se edhe çfarë lloj paragjykimesh ka për avokatët në përgjithësi. Është profesion që mua më jep shëndet. Është profesion që mua më jep energji. Përndryshe nuk ka profesion i lehtë. Nuk ka profesion i lehtë për arsye se unë jam profilizuar për çështje penale, në rastet më të rënda, për çështjet natyrës familjare, trashëgimore të tjera. Nuk mirë në përshamot me komerciale, me ekonomike, me administrative, me krejt, për shkak së në kompas komoditetin me zgjedhë, se tash avokatet e ri kur dolin, ata i marrin gjithë, dhe sa të kryon klienturën, edhe nuk është e lehtë, se të kurin sotën e gjykimit, të e mbron, për shkak se ligjit, ja jep mundësin, me mbrojt personat, për çfarë do vepre që është, po disi ande nuk është ngritë na vedia, që avokatin në sol nuk është avokat për ti deviju, për ti ndryshu, për ti mbulu provat. Avokati është që mënyrë ligjore me të mbrojt, sepse praktika gjysore ka dëshmu shpeshherë që zhvillu e procedurat kundërliqme. Po e marëm shambull, unë i kom dy klient të cilët janë akuzu për vrasje dhe në fund kanë përfundut pa fajshëm. Imaginot do me thonë qëfar goditje është për një person të akuzohet për vrasje. Ishim bashkë me fillim nga ora 12, për përpresoj se keni kaluar orë të bukura këtu bashkë me ne. Për të gjithë tjo që nuk keni arritme pa emisionin, atë mund t'a gjeni edhe në rjetet tona sociale tek televizioni duka gjeni. Nga unë kaq për sot, ishim bashkë për orë të tëra, por pas marketingut ju pret shishëm me Valentinën. Mirë mbeqi! Sa po i hapi syt e shoh që mund të bëj gjithçka. E di që mund t'i arrij notat më të lorta. Mos u brengosni për mua, e kam të gjithë nën kontrol. Unë jam më e fortë se sfidat që më presin. Familja më jep kurajo dhe unë e kam një qëllim.
unë nuk heq dorë. Unë mund të bëjmë gjithë shka që unë ndrej. Diabeti nuk ndalon ëndrat. Fëmijët tregojnë se asgjë nuk mund t'i ndalë ata. Për çdo shishe ujë rrugove që e bleni, një cent do të dedikohet për trajtimin e fëmijëve me diabet të tipit 1 në klinikën pediatrike në qendrën klinike universitare të Kosovës.